Rikthehemi seancës gjyqësore për shqyrtimin në shkallë të dytë të çështjes penale në ngarkim të panderëve Samir Tahiri dhe Jael Çela, të akuzuar për kryerjen e veprave penale trafikim i narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit strukturuar kriminal. Grupi strukturuar kriminal kryer veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. Gjykata e posaçme apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar. Pasi dëgjoi relatimin e gjyqtarit Engert Pullumbi, prokurorët të pandehurit dhe mbrojtësit e tyre, në bazë për zbatim të shkronjave A dhe B të nenit 428 kodit procedurës penale, vendosi 1. Lënin në fuqi të vendimin nr. 6/19/2019 të gjykatës shkallës parë për krimet e rënda Tiranë me ndryshimin si më poshtë. Mosbatimin e nenit 59 kodit penal për të pandehurin zotin Sajmir Tahiri. Vuajtja e dënimit me burgim për të pandehurin zotin Sajmir Tahiri fillon nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi dhe të kryhet në një burg sigurisë të zakonshme. Ngarkohet prokuroria e posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar për ekzekutimin e këtij vendimi. Shpenzimet gjyqësore për gjykimin në apel sikurse janë bërë. Kundi i vendimit lejohet rekurs në gjykatën e lartë brenda 45 ditëve duke nisur kjo afat nga dita e nesërme e njoftimit të vendimit të arsyetuar. U shpall në Tiranë sot në datë 4/2/2022. Në mënyrë të përmbledhur, gjykata parashtron këto argumente. 1. Konkluzionet mbi pandehurin zotin Sajmir Tahiri. Gjykata konkludoi se në ngarkim të pandehurit zotit Sajmir Tahiri rezultojnë të provuara këto fakte. 1. Lidhja qëndrueshme në kohë dhe të dokumentuar me prova me të pandehurin në proces në procedim të lidhur zotin Mojsi Habilaj dhe me shtetasin zotin Artan Habilaj. 2. Lidhje të tilla të pashpjegueshme arsyeshëm me ministrin e brendshëm që janë të njohura në komunitetin e funksionarëve shtetëror, vendor dhe qendror, kanë krijuar premisë më të favorshme për infiltrimin e grupit kriminal në radhët e punojësve të policisë dhe të shtetit, me pasojë të drejtpërdrejtë vështirësi dhe pengesa shtesë në drejtim të parandalimit dhe luftimit të këtyre veprimtarive kriminale. 3. Shoqëruar në të njëjtën periudhë edhe me bashkëpunimin në një shkallë të lartë i numrit punojësish policisë së shtetit dhe agjencive të tjera ligjzbatuese. 4. Shoqëruar në të njëjtën kohë me vazhdimsinë dhe me ushtrimin e suksesshëm të aktivitetit kriminal të trafikimit të narkotikëve nga i pandehuri në procedim të lidhur zoti Mojsi Habilaj e të tjerë në kuadër të një organizimi kriminal që merren me këtë veprimtari. 5. Gjykata ka konstatuar dhe mban në vëmendje shkallën e lartë të përhapjes së aktiviteteve të paligjshme mbështetëse furnizuese me lënë të parë të trafikut të narkotikëve, gjë që në vlerësimin e gjykatës krijon lidhjen e drejtpërdrejtë të mosveprimeve në mënyrë të paligjshme të autoriteteve shtetërore dhe pasojës kriminale të ardhur. 6. Gjykata ka konkluduar se nuk janë marrë masat e duhura për të dhënë eficiencë plot strukturën më të lartë drejtuese të Drejtorisë Vendore të Policisë Vlorë për parandalimin dhe zbulimin e këtyre veprave penale të evidentuar në kundërshtim me ligjin. 7. Gjykata ka konkluduar se i pandehuri zoti Sajmir Tahiri provohet e çdo dyshimi të arsyeshëm se ka përfituar nga zoti Mojsi Habilaj dhe zoti Artan Habilaj shërbime dhe përfitime të padrejta dhe se njëkohësisht përdorimi i detyrës ka dëmtuar interesat e ligjshëm të shtetit. 8. Për rregoj, zoti Sajmir Tahiri ka konsumuar elemente veprës penale shpërdorimi i detyrës parashikuar nga neni 248 i Kodit Penal. Mirëmbrëma, shikues të dashur, jemi drejt për drejt këtu nga studio emisionit Drejt në Radio Televizionin Ora. Sa po ndoqëm shpalljen e vendimit të gjykatës së posaçme të apelit, vetëm 2-3 ditë më parë, pra ditën e premte, kur ndryshon statusi i trajtimit ligjor në fakt për zotin Sajmir Tahiri, sepse ai vendim nuk ndryshoj asgjë, as në thelb, as në përmbajtje me ato çfarë kishte vendosur gjykata më parë, përveç se masën e dënimit nga me shërbim prove e ka shndruar në vuajtjen e dënimit në arrest në burg. Mirë po, çfarë është e gjitha kjo? Është fundi i një sage, fundi i një farse, apo fillimi i një procesi ku pandëshku shmëria merë fund në këtë vënd?
paradoksalisht, në qendër të këtyre zhvillimeve, është ish-ministri i brendshëm i qeverisë socialiste në periudhën 2013-2017, zoti Sajmir Tahiraj, i cilësuar në atë kohë nga kryeministri, por dhe nga të gjithë ata që e mbështesnin, që e votonin, në mënyrë të veçantë nga deputetët e Partisë Socialiste, si ministri më i suksesshëm. Mirë po, pas gati 5 vitesh në për dyer të gjykatave, i bindur se drejtësia është me të, i bindur se ka të drejtë dhe se do t'ja dalë të dëshmoj të drejtë në anën e vetë, Sajmir Tahiraj është sot prapa hekurave të burgut dhe e gjitha kjo paradoksalisht shtron pyetjen. Është fajtor Sajmir Tahiraj apo është i shituri i radhës për të mbuluar ndoshta në këtë mënyrë icebergun e asaj që ka të bëjë me situatën kriminale në Shqipëri, me një situatë që ne e njohim mirë në mënyrë të veçantë me atë që ndodhi në Shqipëri në sytë të gjithëve, sidomos në periudhën midis viteve 2016-2017, ku kultivimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike u bë fenomeni dominant në të gjithë realitetin politik dhe jo vetëm në Shqipëri. Java që u mbyll, pra u dominua nga kjo ngjarje, për vetë faktin se është hera e parë pas shumë e shumë kohësh që një ministër i brendshëm arrestohet dhe e vuan dënimin në brenda hapësirave të burgut. Po ndërkaq, java që u mbyll ka edhe një ngjarje tjetër. Gjykata kushtetuese po shqyrton vendimin e kuvendit të Shqipërisë për shkarkimin e presidentit të Republikës. Edhe atje është një arenë tjetër. Është në provë, në fakt, autoriteti i gjykatës që duhet të japë drejtsinë kushtetuese në Shqipëri. I gjykatës që ende nuk e ka numrin e saj të plot, por që edhe në këtë numër që kanë mbritur përmes debatesh dhe konfliktesh të ashpra politike midis palëve politike në vend, se kush e ka njërin dhe kush e ka tjetrin. Që këtu lind paragjykimi edhe mbi vetë gjykatën kushtetuese, aq më tepër që kjo gjykatë në fakt, edhe kur i është dashur të dëshmoj integritet, edhe kur i është dashur të dëshmoj autoritetin e vetë kushtetues, ka hezituar ta bëj këtë, sepse her pas here i është drejtuar për mendim, apo për të marrë vijën e sjelljes, në fakt, Komisionit të Venecias, dhe nuk është se ajo ka ditur, ose ja ka dalë të marrë një vendim në integritet të plot të bindjes dhe të vetëdijes profesionale të gjyqtarëve të saj. Mirë po, çfarë do të ndodhë? Sot, gjykata kushtetuese ka vendosur të mbyll atë që quhet hetimi në seancë dhe të shpall ndërkohë në hapësirën brenda 30 ditëve vendimin e saj në lidhje me nëse ka të drejtë apo jo kuvendi i Shqipërisë në shkarkimin e kryetarit të shtetit. Nga ana tjetër, presidenti i Republikës sot ka denoncuar dhe madje e ka quajtur një skandal të madh faktin që janë gjendur dokumenta të falsifikuara në lidhje me praktikat e kuvendit për atë që lidhet me çështjen ndaj presidentit të Republikës. Gjykata kushtetuese, siç thonë në fakt juristët që mbështesin presidentin e Republikës, do të duaj sot që të ndërpriste trajtimin, të ndërpriste procesin dhe të merrej me këtë dokument që pretendohet se është i falsifikuar. Këto janë dy zhvillimet më, domethënë, se dy zhvillimet dominante të ngjarjeve të javës që po mbyllim, mirë po, për sa kohë nuk kemi një vendim përfundimtar të gjykatës kushtetuese, ne jemi detyruar të presim atë vendim dhe të gjykojmë pastaj në raport me cili do të jetë verdikti i gjykatës kushtetuese. Kështu që në emisionin e sonte do të merremi me çështjen e Sajmir Tahirit, jo thjesht me çështjen ndaj tij si individ, por me të gjithë rezonancën e kësaj çështjeje në realitetin politik shqiptar. Sajmir Tahiri fajtor apo i shitur?
Ky është titulli i emisionit për sonte dhe më lëni t'ju bëj të njohur të pranishmit në panel. Kam të ftuar sot për të debatuar, për diskutuar mbi gjithçka lidhet me çështjen Tahiri dhe me efektet, rezonancën dhe se sa e kompromenton apo e komplikon kjo çështje mëtej vetë skenën politike në Shqipëri, një panel të përbërë nga gazetarë dhe juristë, sepse kam dashur vetë që sot të mos krijoj hapësirë që në këtë çështje të hyjë politika, sepse aty kur është drejtësia, ku flet dhe ku vendos drejtësia, nuk ka vend më për koment, aq më pak nuk ka vend për komentet politike. Pra më lejoni t'ju prezantoj pa humbur kohë të ftuarit, kam të ftuar dy avokat të njohur, zotin Sajmir Vishaj. Zoti Vishaj, faleminderit që jeni pranishëm në emisionin tim. Është avokat penalist i njohur, por ndërkaq është edhe pjesëmarrës në auditoret publike, në mediumet publike dhe mediatike, me të cilin shpeshherë ju jeni ndeshur të dashur shikues në trajtimin e çështjeve që kanë të bëjnë me pikrisht me problemet të drejtësisë penale dhe me gjithçka tjetër që lidhet me këtë. Kam gjithashtu të ftuar edhe zotin Petrit Ismaili, avokat gjithashtu. Zoti Ismaili, faleminderit. Faleminderit. Keni i pranishëm në emisionin tim, avokat i njohur. Është avokati i Jael Çelës, ish drejtori të policisë së Vlorës, i dënuar gjithashtu në të njëjtin gjyq me zotin Sajmir Tahiri. Ndërkaq kam edhe kolegët gazetar, kam kolegun Ferdinand Dervishi. Ferdinand, faleminderit që jeni në emisionin tim. Është një koleg i njohur në mënyrë të veçantë për qëmtimin dhe trajtimin me maturi dhe me qetësi të çështjeve që kanë të bëjnë me zbatimin e ligjit, me veprimtarinë kriminale dhe me gjithë implikimet që kjo veprimtari ka sjellë në realitetin politik dhe jo vetëm se kaq në realitetin politik shqiptar pra. Kam gjithashtu dhe kolegun Elton Qynë që ka qenë në shërbim dhe është duke ardhur ndërkohë. Dhe në lidhje në Skype kam një gazetar tjetër të njohur, zotin Flamur Vezaj. Flamur, mirëmbrëma dhe faleminderit që i pranishëm në emisionin tim. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Flamuri është një njohës, gjithashtu dhe specialist, le të themi, i gjithçka e ka të bëjë me ligjin, me veprimtarinë e grupeve kriminale, me qasjen apo me sjelljen e institucioneve shtetërore ndaj tyre. A jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për disa kohësh, por është paq i vëmendshëm sa kolegë të tjerë në Shqipëri mbi zhvillimet të kësaj fushe në vendin tonë dhe edhe njëherë them që e kam kënaqësi që e kam në emision. Flamur, do ta nisim me ju sepse jeni mysafiri më i largët në emisionin tim sonte. Ndoqëm në hyrje të emisionit vendimin e gjykatës dhe argumentimin në mënyrë të përmbledhur të arsyeve që e çojnë gjykatën për të ndryshuar pra masën e vuajtjes së dënimit për zotin Sajmir Tahiraj nga në shërbim prove në vuajtjen e dënimit në institucionet e trajtimit të burgosurve, pra në një burg të sigurisë së thjeshtë. Çfarë është për ju që e keni ndjekur gjatë edhe historinë e tij edhe vetë trajtimin, hetimin dhe shqyrtimin gjyqësor të çështjes së tij. Çfarë është për ju ky vendim në fakt? Të them të drejtën, një vendim fajësie për mendimin tim duhet dhënë shumë kohë më parë, shumë vite më parë se sa tani. Por ashtu mendoj që një dënim i tillë është pak sa çesharak ta mendosh në krahasim me të bëmat e ish ministrit të brendshëm apo dhe bashkëpunëtorëve të tij. Gjithsesi është në çmimin e gjykatës për shkak se gjykata shqyrton provat dhe pastaj nxjerr një konkluzion dhe një vendim. Vendimi për mua është i njëjtë ai vendim që është dhënë nga gjyqtari Ardit Mustafaj në vitin 2019, që fatkeqësisht ky gjyqtar është shkarkuar nga KPK-ja, por që pak a shumë mendoj që është i njëjti argumentim përveç se ndryshimit të vuajtjes dënimit, nga punë publike në vuajtje dënimit. Ajo që ka konstatuar mendoj gjykata duke shpallë fajtor për shprehjen e tyre është fakti që ish ministri i brendshëm i ka favorizuar në vazhdimsi kushërinjën Abilaj, qoftë duke i lënë makinën në dispozicion për shkak të një marrëveshje, po themi, ndërshitjes së saj
që çuditërisht edhe sot e kësaj dite makina vazhdon të jetë në pronësi të familjarëve të Abila, e cila është në gjendje dhe çarkullon nëpër Shqipëri dhe nuk është sekuestruar asnjë. Përveç faktit të shërbimeve, po themi të makinës, gjykata ka konstatuar që favorizime të vazhdueshme, qoftë në mbështetje, po themi është konstatuar dhe disa telefonata thirrje, por që ministri thotë që unë nuk jam përgjigj thirrjeve telefonike, por ne e dimë se në Shqipëri si funksionojnë, që në momentin që titullari për shkak kontakteve të drejtë për drejta gjithmonë mba kontakte nga shoferi apo dhe shoqërusi, që faktikisht tani edhe shoqërusi edhe shoferi i ministrit brendshëm të dytë janë të arrestuar për trafik droge. Dhe prapë vazhdoj të them që ministri, ish ministri brendshëm nuk ishte djeni. Gjithashtu drejtorët që emëronte ministri brendshëm apo edhe personave me cilën komunikonte janë arrestuar dhe dyshuar për trafik droge dhe prapë ministri brendshëm, ish ministri brendshëm nuk ishte ndjeni, duke qenë që kishte gjithë strukturën shtetërore, po themi, në kontrol apo në vëzhgim, dhe informacionet që mund merrte ishin shumë më shumë të larta se sa fakti të thotë që unë nuk isha ndjeni që kushërinjat merreshin me këtë aktivitet. Vetëm në një rast mund të citoj të për dosja e prokurorisë e cila është shqyrtuar në gjykat, që është për që ngelet në turpin, po themi, të ati institucionit të drejtuar nga ministri brendshëm, fakti që policia ka shku në Vlorë, ka zgjësu, ka prej 5.000 rënj kanabis, dhe të cilat pastaj janë tërhequr pa ia zgjësuar. Çka do të thotë që prokuroria thotë që policia është përdorur si krah pune për t'i prerë rënjët e ashashit të dyshuarëve të familjes Abilaj. Tani, unë them që duke qenë që një dënim i tillë me 3 vjet e 4 muaj për mua, si flamur dhe për një akuz të till, mendoj që nuk qëndron nga ato informacionet që unë kam pas, por është në vendim gjykatës. Unë mendoj që në momentit që ish ministri të brendshëm nuk i prekët pasuria, ministri i brendshëm ose Semir Tajeri ka dalë fitues në këtë rast. Sepse me rastin e ligjit me dënimin e shpërdorimit të tyre që është formën e së prerë, nuk bëhet subjekt i ligjit antimafia për të verifikuar pasurinë. Sepse edhe në vendimin e gjykatës të dhënë nga gjyqtari Artit Mustafaj thotë që në vazhdimësi ka përfituar shërbime të ndryshme nga mojësi e Artan Habilaj. Shërbime të ndryshme ata të gjohen nga përqimët që thonë do t'i bëjmë një dhurat, një unë flori, tjetëri i lënë makinë, është provuar që makinën i kanë lënë familjes e ti për të shku në pushime, i janë marë skafin për të aqu, për të regullu në Itali, që është provuar edhe në sistemin TIMS, ku ka dorëzuar dokumentat Artan Habilaj. Dhe në një konkluzion të përgjithshëm të kësaj, them që për mua ky vendim është i vonuar, është i vogël, dhe mendoj që prokuroria, që nga koha e krimeve të rënda, deri tani nuk kanë bënë një hetim të mirë fillt, por t'i nxjerrë të gjithë përgjegjësit, jo vetëm në rastin e Vlorës të kanabizimit të vendit, por edhe në gjithë Shqipërinë. Po, sepse mos harrojmë, kemi edhe një gjë tjetër, që ishte kryeministri i vendit, i cili e mbrojti me çdo kusht, që në kohën e 2017, kur Ylli Manjani ishte ministri i drejtësisë, doli dhe bëri deklaratë që tha të fusim ushtrinë për të zgjësuar bimët narkotike, brenda muajve e shkarkoi kryeministri Edi Rama sepse nuk duhej të fliste dhe nuk duhej të pranohej që ekzistonte një gjë e tillë. Dhe më pas mbrojtja që i bëri kryeministri në kuvend kur prokuroria kërkonte të hiqej imunitetin pa arrestimin, e deri në momentin që tashmë ka i ka kap heshtja për këtë fakt. Po, flamur gjithsesi ka detaje që parë në mënyrë të shkëputur nga konteksti dhe nga jo që quhet lidhje shkak pasoj, vlerësim që e bën prokuroria dhe gjykata, duken interesante, duken intriguese, por gjithsesi, ne sot jemi përball faktit që gjykata ka vendosur kështu. Dhe ajo që ndryshon këtu nga vendimi i 2019-ës është fakti që sot zoti Tahiraj është në burg. Është ky një mesazh më shumë se sa një mas ndëshkimore ndaj zotit Tahiri? Shiko, unë prirëm të ose dyshoj fakti që është një vendim për t'i mbyll gojën, po themi, dhe mos të merret më njëri me kanabizimin e vendit. Mendoj që dënimi i Tahirit është edhe për faktin, ky dënimi i ulët, mendoj është edhe për faktin në një farë, ndoshta edhe po është një hipotezë ose që mund t'jetë bë një farë marveshje, për shkak se e rëndësishme ajo që çfarë dëmton një organizat kriminale apo bashkëpunëtorë e tyre është hetimi pasuror, sekuestrimi i tyre. Në momentin që nuk i preket pasuria, unë mendoj se
mund të bëhet edhe kurban për shkak të politikave të vazhduese që Shqipëria pretendon. Por thash që mua nuk më bind shumë pjesa e dënimit. Tani ne jemi mësuar që kryeministri Rama në shpresë raste i ka shitur gjithë ata punonjësit ose varësit e tij duke thënë me teori të ndryshme që ne nuk kisha dieni ose është përgjegjësi individuale. Tani u bën dy ministra në burg dhe ai akoma vazhdon të thotë që janë përgjegjësi individuale dhe jo e qeverisë së tij. Gjithsesi kjo është debat tjetër politik që nuk duhet të hyj. Por mendoj që një dënim i tillë për mua nuk është shumë sepse jemi në Shqipëri dënohen për 3 grama shash dhe keni sa i mirë vishën avokatin e nderuar aty i cili ka shumë raste të tjera ku për 3 grama shash është dënuar një 22 vjeçar i cili më pas vrau vetë në burgun e Rrugëzhinës. Është dënuar 3 vjet burg për 3 grama shash. Ndërsa ministri i Brendshëm për shpërdorim detyre që shpërdorim detyrës është një thes i madh, por që ka mos veprim dhe veprim, dënohet me 3 vjet e 4 muaj dhe nuk përfshihet te trafiku i drogës apo sepse ne në Shqipëri kemi pas edhe raste tjera ku një qytetar merrte një taksi për të ikur në Librazh dhe me vete kishte një çantë me hashash, është dënuar edhe taksisti edhe pasagjeri për trafik droge. Kështu që për këtë fakt them që kam përshtypje që është bën i farë heshtje që të mbyllet më historia e kanabizimit në vende. Po unë kam ndjekur, ju kam lexuar edhe në qendrimin që keni mbajtur, keni publikuar një shkrim me këtë ide. Por gjithsesi do t'i trajtojmë gjatë emisionit edhe episodet edhe atë që ju that, qëndrimin që duhet mbaj në institucionet e shtetit në fakt ndaj pasurive të krijuara nga persona që shkojnë dhe paraqiten përballë drejtësisë, pavarësisht se me çfarë akuze ata trajtohen dhe dënohen. Por le të ndjekim një mënyrë përmbledhur, një kronik që na sjell kronologjinë e gjithë historisë që lidhet me çështjen Tahiri që prej fillimit të saj dhe deri tek vendimi më i fundit të gjykatës dhe kthehemi pastaj në studio për të komentuar. Sajmir Tahiri, kampionin qeverisë Ramani, është ministri i parë që u dënua me burg nga gjykata e posaçme e apelit. Pas një betaje gati 5 vjeçare me drejtësinë, ish-ministri i brendshëm të premten e 4 shkurtit, u shpall fajtor për veprën penale të shpërdorimit të detyrës dhe u dënua me 3 vite e 4 muaj burg. Vuajtja e dënimit me burgim për të pandehurin zotin Sajmir Tahiri fillon nga dita e ekzekutimit të këtij vendimi dhe të kryhet në një burg sigurisë së zakonshme. Sajmir Tahiri u vënë në shënjestrën e organeve të drejtësisë në tetor të vitit 2017, pasi autoritetet italiane goditën një grup të strukturuar kriminal në trafikun e marijuanës që drejtohej nga vëllezërit Habilaj. Në përgjimet e publikuara në Itali, ata përmendnin ish-ministrin. Mojsi Habilaj e përmend në disa raste gjatë bisedave të tij emrin Sajmir dhe flet për shuma disa miliona eurosh që sipas tij Sajmiri i kishte siguruar vetëm në një muaj. Në 19 tetor të vitit 2017, Prokuroria për Krime të Rënda i kërkoi kuvendit për të hequr imunitetin deputetit Sajmir Tahiri dhe për t'i hapur rrugën në këtë mënyrë arrestimit të tij për veprat penale të trafikut të narkotikëve kryer në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal, si dhe të korrupsionit pasiv të zyrtarëve të lartë shtetëror dhe të zgjedhurve vendor. Prokurori që firmosi për arrestimin e Tahirit ishte Besim Hajdarmataj. Sajmir Tahiri deklaroi se Habilajt ishin kushurin të tij të largët dhe se kishin abuzuar duke përmendur emrin e tij. Në 25 tetor 2017, kuvendi vendosi të rrëzonte kërkesën e prokurorisë për arrestimin e Sajmir Tahirit si të pajustifikuar, por pranoi kontrollin e banesës. Dosja për të pandehurit Sajmir Tahiri dhe ish zyrtarët e tjerë të policisë, Jael Çela, Gjergji Koila dhe Sokol Bode, të cilët akuzoheshin për trafikim të narkotikëve, u dërguan në gjykatën e krimeve të rënda në 3 shkurt 2019. Në kori këtë po këti viti, prokuroria kërkoi 12 vite burg për ish-ministrin Tahiri. Por në 19 shtator të vitit 2019, gjykata për krimet e rënda rrëzoi akuzat e prokurorisë dhe Tahiri u dënua me 5 vite burg për shpërdorim detyre. Me gjykim të shkurtuar, dënimi ul në 3 vite e 4 muaj burg, ndërsa gjykata vendosi ta konvertoi këtë dënim në 3 vite shërbim prove. Por saga e përballjes me drejtësinë nuk përfundoi këtu për Sajmir Tahirin. Në 26 qershor të vitit 2020, gjykata e posaçme vendosi rikthimin për gjykim të dosjes në shkallën e parë, pasi ish-ministri ishte dënuar për një vepër penale për të cilën as nuk ishte hetuar dhe as gjykuar, pra për shpërdorim detyre. Më 7 tetor të vitit 2021,
gjykatësit Sokol Sadushi, Ilir Panda dhe Ervin Pupe vendosën të rrëzonin vendimin e 26 qershorit 2020 të gjykatës së posaçme të apelimit për Sajmir Tahirin, duke rikthyer çështjen për shqyrtim nga një tjetër trup gjykuese edhe një herë në gjykatën e posaçme të apelit. Pas këtij vendimi të gjykatës së lartë, gjykata e posaçme e apelit ngriti një trup të re gjyqësore për të gjykuar çështjen në ngarkim të Sajmir Tahirit dhe ish drejtori të policisë së Vlorës Jael Çela. Më katër shkurt, gjykata hoqi shërbimin e provës, duke çuar pas hekurave ish ministrin Sajmir Tahiri. Po, jemi kthyer në studio pas kësaj kronike të, në mënyrë të përmbledhur të historisë se si lindi dhe deri në vendimin ndaj zotit Sajmir Tahiri. Zoti Vishaj, jemi në kushtet kur flet drejtësia. Kryeministri pas arrestimit të zotit Tahiri tha që ky rast më sjell edhe një herë, po e perifrazoj, në vëmendje faktin që çfarë kam bërë. Ky është në fund fundit produkti asaj që un kam bërë me reformën në drejtësi. Jemi para një fakti që nga i dënuar me të njëjtën masë, por me shërbim prove, zoti Tahiri tani është në burg. Çfarë ndryshoi tek zoti Tahiri? Çfarë rrethanash ka parë gjykata që kualifikimin e çështjes e kaloi nga shërbim prove në masën e vuajtjes së dënimit në burg? Këtu janë shumë pyetje që nga kryeministri që unë nuk mundet të dal kundra, se kam frikë edhe nuk mund të flasë. Ka folur apo s'ka folur, është produkti ti apo jo? Jo, tha nuk e komentoj, nuk komentoj drejtësin, por ai e quajti një arritje të reformës në drejtësi në fund. Por nuk është e parë që në Shqipëri një ministër i brendshëm shkon burg. Ne kemi pasur provojë që një ministër i brendshëm është pushkatuar, janë zhdukur, janë mirë, janë në kushte të tjera, në rrethana të tjera historike. Saga e ministrëve të brendshme të ministrët brendshëm në Shqipëri është e ndryshëm dhe janë shumë pak ministrët brendshëm që kanë shpëtuar nga rjedhat politike të cilët në një mënyrë apo tjetër janë ekzekutuar ose sot kemi rasti më të freskët kur ka folur drejtësia, ne duhet të heshtim. Të heshtim, por që të respektojmë një vendim. Mënyra se si është marrë një vendim i takon tre gjyqtarëve të gjykatës të cilët janë komanduar. A kanë dhënë pëlqimin për të qenë pjesë e gjykatës së posaçme të apelit, ky është një problem. Kemi problemin e dytë që mua më shqetëson dhe të jemi sinqert me veten time dhe me kolegët tu në studio dhe me ju, kur ka folur gjykata e shkallës parë e posaçme ku në korrupsion dhe krim të organizuar, po i ka dhënë faktit një cilësim juridik të ri, duke mos u dakordsuar me gjetjet e dy prokurorëve, edhe pse ata nuk kanë qenë iniciatorët e çështjes penale, sepse kanë qenë dy prokurorë të tjerë të cilët shkuan në kuvend, por shkallë parë ka urdhëruar dënimin me 5 vjet në aplikim të gjykimit shkurtuar 3 vjet e 4 muaj me 3 vjet shërbim prove, që është vendim i detyrueshëm që Sajmir Tahiri të nesmen në orën 8 të mëngjesit duhet të paraqitesh te drejtoria e shërbimit të provës. Ku qëndron problemi më i madh? Në qoftë se Sajmir Tahiri do të shkonde të nesme në vendimit të gjykatës shkallës parë, momenti kur gjykohesh apo ishe dënuar në atë, vendimi ishe i kryer. Unë nuk kam dëgjuar në 25 apo 27 vite si avokat që kam, që një vendim pezullimi apo i vënë në provë që ju e thoni neni 59, po ne e kemi në tjetër kuptim që është një dënim u pezullohet ekzekutimi i vendimit, por duhet të mbash kontakte me shërbimin e provës, përse nuk është kryer. Së pari, unë kam një problem shumë të madh me prokurorit. Prokurori lëshon urdhrin e ekzekutimit. Që do të thotë që në momentin që gjykata e shkallës parë ka urdhëruar që Sajmir Tahiri të mbajë kontakte me shërbimin e provës, duhet njoftonte drejtorinë e shërbimit të provës për të vënë kontakt. Dhe ky është një lloj dënimi. 3 vjet apo 4 vjet sa kanë vazhduar nga shkallë e parë në gjykatë apeli, gjykatë lartë, rikthim, Sajmir Tahiri do të kishte mbaruar dënimin. Unë nuk kam dëgjuar ndonjëherë që pezullohet ekzekutimi i pezullimit të ekzekutimit vendim penal. Këto janë firma të cilët
Unë, praktikën time, të gjithë personat që më deklarojnë fajtor nga shkallë e parë dhe urdhërojnë të mbajnë raporte ose kontakte me shërbimin e provës, të nesme në 108 mëngjezit, vendimi është i detyrushëm. Edhe pse nuk është vendimi apelit? Nuk është i formës prerek. Loj, deklarimi fajësis, e tira të ka akses personin për të aksesua në një gjukat të shkallës më të lartë. Kurse, momenti që gjukata urdhëron pezullimin, do të thotë që është i detyrushëm të nesërmen duhet të mbash kontakte me shërbimin e provës. Tu ka dy probleme, o është faj i prokurorëve, që nuk ka lëshuar urdhën e ekzekutimit, o është faj i drejtorisë së shërbimit të provës. Ky është momenti më delikat në këtë çështje. Do ta trajtojmë pak më në detaje këtë argument, sepse mënyra se si e paraqisni do thotë që këtu ka një problem ligjor. Problem shumë të madh. Ashtu. Ky problem madh sepse ky problem që do të thonë, ju e shikoni në pikpamje tjetër, por unë shikoj në anën profesionale, lidhet me vendimin e gjykatës së apelit. U njoftuan drejtorie burgjeve ose personeli i burgjeve që janë sigurito ose mbajnë në anën e sigurimit në SPAK, që të blokonin një të sapo dënuar për të cilën gjykata sapo ishte shpallur. Në momentin që ligji që ka ndryshuar në gusht të vitit 2018 i jep të drejtë vendimarrjes dhe prokurorëve të nxjerrin urdhrin e ekzekutimit mbas komunikimit të vendimit. Mbas komunikimit të vendimit, palët i lindë drejta e rekursit. Domethënë, unë nuk kisha parë që të shpallesh një dispozitiv dhe më pas të vendosin disa pika për arsyetimin. Jo, o të shpallë vetëm dispozitimin, ose një vendim të arsyetuar. Dhe me njerë, drejtorie e burgjeve u bë embargo, që një i sapo dënuar, pa unë dalë urdhë e ekzekutimit, të thonë, stop, nga e dinte drejtorie e burgjeve që do shkoj të kërë vendim. Ishe problemi madhë. Mirë. Dhe së dyti, ligje thotë, prokurori në lëshimin e urdhit e ekzekutimin ngarkon oficerin e policisë gjyqësore për zbatimin e tij. Pra, duhesh një oficer me titull oficeri policisë gjyqësore të zbatonte, pa e paragjykuar, unë nuk paragjykoj vendimarrjen, sepse vendimarrja e nuk mund të... Unë shikoj procedurën që të shlidhje kishën drejtorie burgjeve për të ndalur një person për të kufizuar lirinë për një vendim të sapo marrë. Tu është aja, pasëndaj, problemi më i madh që unë të tharë pa i rënë në ripërsëritje, është përse nuk kam mbajtur kontakte me shërbimin e provës. U ka një përgjegjësi ose me vetëdi, pasëndaj që... Më fal, avokate, kjo është shumë e rëndësishme. Një pyetje kam unë, po nëse vetë sa i miri nuk donte, ta bënte të shërbimin? Ka, është i detyrushëm. Nuk do, sepse nuk shkon ai. Nuk shkon, drejtoria e shërbimit të provës i rekomandon prokurorit dhe gjykatës për rikthimin e tij në burg. Për ta hequr në pjesë do ta trajtojmë ta argumentojmë do shkojmë në një pjesë se mos ka dashur ta rrëzoj si vendim. Ta apeloj ta rrëzoj si vendim. Edhe një herë, nuk ka dëshirë në një vendimmarrje të gjykatës, është i detyrueshëm lloj dënimit, jo cilësimi juridik apo fajësia, lloj dënimit që për të mbajtur shërbimin është i detyrueshëm. Do ta vazhdojmë të argumentojmë, do shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kthehemi sërish në studio për të trajtuar këtë moment. Pse nuk u zbatua vendimi i shërbimit të provës marrë nga gjykata e shkallës së parë dhe çfarë ndodhi që ndryshoi kjo gjendje? Në publicitet dhe kthehemi sërish në studio. Thank you.
Po jemi këtyre në studio të dashur shikues dhe qëndrojmë tek argumenti që evidentoi Zoti Vishaj. Pra, Zoti Vishaj, edhe njëherë për ta kuptuar shikuesit, dhe kjo është më e rëndësishme në këtë moment, që ju thatë që nuk është ekzekutuar vendimi i gjykatës së shkallës së parë që e përcaktonte mënyrën e vuajtjes së dënimit të themi përmes shërbimit provës për Zotin Tahiri. Jo vetëm për Zotin Tahiri, po për të gjithë personat që janë deklaruar fajtor nga gjykata e shkallës së parë, është i detyrueshëm fillimi i mbajtjes kontakte të shërbimit të provës të nesërmën. Në rast se nuk paraqiten të nesërmën për të lidhur një kontratë me shërbimin e provës dhe detyrat që lë shërbimin e provës, vendimi revokohet. Nuk ka më pezullim ekzekutimi. Pra, Sajmir Tahiri duhet që të nesërmën e vendimit të gjykatës shkallës së parë të posaçme, duhet të paraqitet të shërbimin e provës për të filluar vuajtjen e dënimit në bazë një kontrate që do lidhesh me specialistin përkatës. Ka shumë persona, jo Sajmir Tahiri, por shumë persona që janë dënuar dhe kanë ikur, shërbimi i provës i ka kërkuar prokurorisë dhe gjykatës të revokimin dhe janë rikthyer automatikisht në burg. Vendim i cili duhet të zbatohesh edhe në rasti konkret. Vendimi i gjykatës shkallës së parë i vitit 2019 për 3 vite si nga ana e prokurorëve apo nga shërbimi i provës duhet të telefonohesh, duhet të rifilloni kontaktet me Sajmir Tahiri të paraqitesh aty. Dhe kishim një dënim ose një lloj dënimi të mbaruar sot. Qartë, po ka një gjë. Zoti Tahiri në atë moment, pra në vitin 2019, dhe avokatët e tij janë shprehur, jo s'ka pëlqim, jo, nuk ka pëlqim aty. Janë shprehur, ata janë e konsiderojnë veten të pafajshëm. Pra, vazhdo pafajsinë në gjykatë apeli, gjykatë lartë, gjykatë kushtatuese, shkon në Strasburg, nuk ka lidhje lloj dënimit. Është i detyrueshëm. Nuk ka pëlqim aty. Po Zoti Ismaili, mirë, Sajmir Tahiri këtu çështja nuk shtrohet nëse Sajmiri do vuajë dënimin me burg apo me shërbim prove. Sajmiri ka qenë prezent në gjitha seancat gjyqësore dhe në seancën e shkallës parë kur rrezikonte të mirë 12 vjet burgim dhe të arrestohesh aty në vend, domethënë. Ka qenë edhe në apel kur përsëri mund ngeleshin në fuqi vendimi ose mund të ndryshonte vendimi i gjykatës apelit dhe përsëri të dënohesh me 12 vjet burg. Pra Sajmiri ishte i vendosur për të ballafaquar me drejtësinë. Rasti konkret në fakt nuk është krejt kështu se ka qenë në gjykatën e për korrupsion dhe krimin organizuar, vendimi i apelit, gjykimi i apelit del shumë shpejt. Pra, mund të ketë një muaj mbas zbardhjes vendimit shkallës së parë, që duhet të ekzekutohet faktikisht thotë avokati kolegu, por ka dalë vendimi i apelit që ka prishë këtë vendim. Dhe s'kishte çfarë ekzekuton prokurori as. Pra, vendimi i apelit pas ankimimit që ju bë çështjes në 2019. Prishi vendimin e shkallës së parë dhe ka qenë fiks një muaj mbas zbardhjes vendimit. Një muaj vajti ai. Vajti një muaj. Po nuk vajti një muaj sepse vajti. Doli data e. Çka lidhje fare, vajti të nesër. Gjithsesi. Do shkoj të nesër ai. Por për mua, për sa mirë e rëndësishme ka qenë themeli i çështjes, jo mënyra e dënimit dhe ekzekutimit të dënimit. Dhe unë mund të them këtu pa frikë që ky vendim faktikisht është ndër të rrallët vendime që me vendim dënimi vërtetohet plotësisht pafajësia e personit që gjykohet. Pra, akuza që i bëhet dhe mënyra e argumentimit që bëri gjykata akuza për që u bë, shpërdorim dhe tyre argumentimit. Aty u pa që gjykata nuk kishte presion për të mos e dënuar Sajmir Tahirin. Dhe fakti që dënoi tregoi që s'kishte presion. Pra, po të kishte prova për trafik, natyrisht do të dënonte për trafik, për grup kriminal dhe për gjitha akuzat që u ngritën. Fakti që s'kishte asnjë akuzë, s'kishte asnjë provë, jo akuzë. Dhe gjykata Angeli nuk pat guximin për dhënë drejtësi faktikisht. Kjo themon me plot gojë që i mungoi guximi për dhënë drejtësi. Zoti Ismail, ju jeni avokati i njërit prej të dënuarve, dhe më saktë jeni avokati i Jael Çelës që u dënua në të njëjtën seancë gjyqësore me zotin Tahiri. Janë një çështje, janë të bashkuar në një. Po, të dy personat? Po, një çështje. Edhe i mbrojtur i prej jush u dënua me të njëjtën akuzë, me të njëjtën mas dënimi? Me të njëjtën akuzë, me të njëjtën mas dënimi. Edhe ai me shpërdorim detyre? Po. Dhe parë me këtë sy, ku është vepra e krimit, e trafikut dhe e trafikut apo e favorizimit trafikut lëndëve narkotike në këtë rast? Nga gjykimi u vërtetua plotësisht që
nuk kishte asnjë provë. Ne do të flasim këtu flas me prova, jo me opinion dhe me perceptim publik për ngjarje të tilla. Prokuria vjen me prova konkrete, gjykata jep vendimin me prova konkrete. Drejtësia vërtet nuk është skencë eksakte, por ka një gjë që drejtësia vendimin e ka definitiv dhe ka absolutisht të përcaktuar. Pra, nëse matematik 10 pjesu për 3 bëjnë 3.3333, këtu thuhet që gjykata duhet ta japë vendimin jashtë çdo dyshimi. Duke përjashtuar çdo dyshim të arsyeshëm, pa arsyeshëm, duhet t'jap vendimin e saktë dhe të drejtë. Dhe thuhet përsëri që prokuria duhet vi me një version që të përjashtojë çdo version tjetër. Pra këto janë të vërtetë absolute që duhet i shprehë gjykata në vendim. Në rastin konkret, fatkeqësisht, për gjykatën dhe për prokurinë nuk provuan dot asnjë nga akuzat e ngritura. Jo s'provuan, por nuk paraqiten asnjë provë faktikisht. Dhe po them që ka qenë ndërmbrojtur më të vështira, sepse duheshe përgatit të gjithë veprimtaria që kanë bërë këta, dhe duhet vërtetojmë ne që s'kemi marrë pjesë në trafik, dhe jo të na akuzonte prokuria dhe të paraqitë prokuria prova, që të kishte debat gjyqësor pasaj mbi provat e paraqitura nga prokuria. Asnjë provë, po them, që të lidhte këta dy persona me trafikun dhe me grupin kriminal të Habilaj. Kjo është e vërtetë që thotë avokati dhe unë pajtojmë plotësisht me zotin Ismaili. Gjykata kushtetuese në vitin 2012, në vendimin numër 4, ka prishur dy vendime të gjykatës ish gjykatës krimeve të rënda, e cila ka me gjykim shkurtuar, siç ka qenë zoti Tahiri, ka deklaruar fajtor për një vepër penale tjetër. Në qoftë se organi i akuzës të çon për gjykim për trafik droge, për grup strukturuar, për kryerje veprave, gjykata është e detyruar t'i japi në pjesën arsyetuese dhe në vendimmarrje përgjigje që zotri, për këto tre akuza, ti je i pafajshëm, por unë jap fakti një ndryshim ose cilësim të ri, të akuzoj dhe të gjykoj për gjykim shkurtuar. Në ana morale, zoti Tahiri është i fituar me këtë pjesë, sepse akuza nuk e ka mbrojtur dot vetën si shkall parë apo shkall dytë në lidhje me gjetjet e saj ose me vendimin e njoftimit të akuzës që trokiti në kuvendin e Shqipërisë, që unë dua arrest në burg në lidhje me trafikun e drogës. Këto janë akuza shumë të rënda. Kurse rruga e mesme që zgjodhi gjykata, ndërkohë që mbrojtja apo veti Panderu nuk u mbrojtën, apo dhe zoti Ismaili, jam i bindur sepse unë kam respekt në ana profesionale, është nga më të mirë në Shqipëri, por që kur ti nuk mbrohesh për shpërdorim detyre, gjykata nuk mund të deklaroj fajtor. Zoti Ismaili dhe zoti Maksaxhia i kanë mbrojtur klientët e tyre për trafikim droge. Ti për këtë i jep përgjigje si gjykatë. Jam pjesë e një grupi strukturuar apo mund të konsiderohet fajtor? Momenti që gjykata e apelit nuk i ka gjenur fajtor, në heshtje apo nuk e di se si mund të ka ndodhur, zoti Tahiri ose drejtori ish drejtori i policisë Vlorës ka marrë pavajsi. Pastaj momenti i dytë, në cilin kod penal apo legislacion apo në çdo vend të botës, një ministër i brendshëm është deklaruar fajtor për shpërdorim nuk mundet. Një ministri i brendshëm deklarohet fajtor për korrupsion pasiv, për pastrim produkte vepër penale, për trafiqe, por nuk mund të shpërdorim detyrën sepse nuk është pjesë e administratës shtetërore. Ai ka një koncept më të lartë se nën punësi publik. Ministri, zëvendësministri, kryeministri, kryetari i kuvendit, presidenti i Republikës, kurse si nuk mund të trajtohet me statusin e nën punësi civil, sepse në rast se mund të heqë nga ta heqë nga si ministër, a mund të drejtohet ai gjykatës? Jo, sepse ka një dekret dhe dekreti nuk ishte ankimushëm. Pra nuk mund të jetë subjekt. Dhe unë mendoj që avokatët për një gjykatë lartë, sepse gjykatë lartë nuk tje pafajsi. Kjo është problem shumë i madh. Me ligjin e ri nuk ka pafajsi gjykatë lartë. Por gjykatë lartë mund të ketë një dritare që këtë çështje ta gjykoj në themel. Sepse kemi dy vendime, shkallë parë dhe shkallë dytë që i kemi në unison me njëra tjetrën. Dhe gjykatë lartë këtu nuk të ndryjnë. Gjykatë lartë mund të ndryjnë në momentin që a është subjekt apo nuk është subjekt, nuk ka çfarë mund të gjykoj më, ose ke marrë pavajsi për tre akuzat, ku dhe prokuroria e Katanjës të ka dhënë, se ai ka një vendim që mos vendimi të prokurorisë Katanjës, dhe këtu nuk e çati bëjmë prokuroria shqiptare, as gjykata shqiptare këtu, se nuk mund të dalim ne mbi një organ akuzë. Ka një gjë,
parsyetoj në mënyrë kështu logjike, pa qenë specialist i fushës, që gjatë hetimit gjyqësor, trupa gjykuese, pavarësisht se... Ka hetim gjyqësor, është me gjykim shkurtuar, këtu është një problem për diskutuar. Po, ne, hetim gjyqësor është... Ka gjykim shkurtuar, këtu. Gjithsesi, hetim gjyqësor është shqyrtim gjyqësori që është. Nuk ka shqyrtim gjyqësor, këtu. Përsa ko balafaqon faktet, ja, dosjen që qonë prokuroria, me pretendimet e palve, atëre gjatë shqyrtimit të çështjes në gjykat, mund të mos ketë patur prova, i referohemi vendimit gjykatës për krimin e trafikut të lëndëve narkotike, por gjykata ka krijuar bindjen që aty ka shpërdorim detyre që përmes veprimit ose mos veprimit nuk ka ministri të brëndshëm, ka favorizuar as ministri brëndshëm, as ministri financa, as ministri shëndetësisë. Edhe një duhet të lexuar një çik ajo çfarë tha gjykatësi, ato pak gjëra që tha gjykatësi. Ka gjykata më. Ai thotë, rezultojnë të provuara lidhje që ndryshme në kohë me Mojsia Bilajn dhe Artan Abilajn. Çoj për ndims. Një sekond. Çoj për bashkëpunëtor. Çoj për bashkëpunëtor. E ka konkretisht për këtë gjë. Nuk e ka me ato që a thoni ju, shpërdorim dhe tyre jo. E ka konkretisht me lidhjet me këta. Pra, duke vazhduar lidhjet me këta dhe e thot. Deklarative është kjo. E ata që tha i, ata që tha gjykatësi. Ata që tha gjykatësi. Nuk e bazon në fakt. Jo për shpërdorim dhe tyre. A i dha një vendim të shkurtuar, apo ja? Nuk ka vendimin do të hapim më mbrapa. Qiç është rati filan, rati filan, rati filan. Dhe thot, në bashkëpunim me këta, pra duke bashkëpunuar me këta, thot, ka krijuar premisë për të favorshme për infiltrimin e grupit kriminal në radhën e policisë të shtetit, e tha gjykatësi. Tha, ka krijuar për pasoj, që shikon ai shpërdorim detyre, vështirësi dhe pengesa shtesë në parandalimin dhe luftimin e këtyre veprimtarive kriminale. Tha, në bashkëpunim, është krijuar bashkëpunim në shkat lartë dhe të një numrit punojësve të policisë me këtë grup. Fal edhe qenës e këti i kushuriri tyre dhe lëtsirave gjukatën kjo. Pra, e ka parë, gjukatës e ka parë për mes lidhjes familjare trupi këtë gjë. Trupi gjukus. Po, trupi gjukus. Trupi gjukus, jo. Mirë, Zotri Dervisi, po mirë, dakord. Të gjitha këto që ju cituat që janë pjesë e argumentimit që bëri. E lexoj gjukatësi. Qartë, pra, e kam parasysh. Në të. Këto, në perceptimin tim, si qytetar, si popull tani, nuk janë pjesë e veprimtarisë si një grupi organizuar, por janë shpërdorim dhe tyre? Kështu e kam parë ata si shpërdorim dhe tyre. Kështu e kam parë si shpërdorim dhe tyre, sepse unë nuk e di me i fjallë, unë di kaj, të tani mos përsëris që a tha dhe flamuri, që aty në përgjime del që po ndahet pjesa e madhe e drogës, dhe aty kishtë e një pjesë dhe përsa i mirin, 30.000 euro. Pra, po ndahet një pjesë gati 1 milion euro, ku di unë, dhe aty ishte dhe një pjesë për të, thot, 30 sa i miri, 30 kjo. Më mbrapa, kër e kam pyt këte, ka thënë jo, Abilaj, dhe kërë shpëri pjotë për sëtëti, ka thëmë po, më mbraba ka thëmë po, ishte Sajmiri, pra ka pranuar. Pra, këto janë njësër faktesh. Ka një dëshmi të Abilajve që thonë, është fjalla për Sajmir Tahir? Po, në fillim e kanë mohuar, më mbraba e kanë pohuar. Pra, kjo është një element? Element. është një dëshmi? Sa është duhet parë, vendimi zbardhur në gjykatës, se ku e kam mështetur gjithë këto. Pra, ne flasim për disa përgjime që kemi parë. Po, regjia ju lutem, Zoti Vezaj, është në linjë, flamur. Po, këtu jam, në fakt, po, në po, gjoja dhe avokatin Visha dhe të nderuar Ismaili. Ideja është këtu që në qopë se ne mendojmë për një pasoj të shpërdërimit dhe tyres, pasoja është ajo se qëfar kanë ndodhë në Vlorë, apo edhe në Abilajt, qëfar kanë ndërgu në Itali. Kjo është pasoja që ka sjellë, po themi, marrëdhënia e favorizuar e ministrit e ndërtuar nga të afërmit. Ajo tjetra që unë mendoj që pasoja tjetër është që i ka sjellë nga marrëdhënia e këtyre të përbashkët është pasoja që ka vuajt Zagani, sepse Zagani ishte personi që denoncoi këto fakt. Duke qenë që Zagani po i denonconte këto si fakte, këta qëfar i bënë pasoja? I ngritën akuz, e arrestuan, i vendosën qimka edhe në vrimat e derës, e degdisen ku e degdisen. Tani, edhe unë jam dakord që ta fusin bashkëpunëtorë në trafikun e drogës, por jo edhe unë shpërdrim dhe tyre, sepse shpërdrim dhe tyre, thash, është një vepër që përfshin shumë një gam të gjërë, me veprime dhe mos veprime. Edhe në rasin konkret, se i mirë të jeri, se duke jetu në Shqipëri, e dim se qëfa ndikimit kesh kur unë rrimi një titular të një institucioni. Dhe në rastin konkret, nëse unë rrimi një titular institucioni dhe dalë në dreka, darka, flasë telefon, përdor makinën e një titularit institucionit, cili polici thjesht në Shqipëri më ve stopin apo më ndalon për një kontrol? Nuk ndodhë në Shqipëri.
Fakti tjetër është që të gjithë drejtorët që po themi emëroi zotin Qela, që tashmë edhe këtu u dënua për shpërdim të tyre, që edhe për të kam rezerva, u dënua për shpërdim të tyre. Dy varësit e zotit Qela, që ishtin drejtori shefi i kufirit të Imarës dhe personi tjetër, Skender Bode dhe shefi postës kufitare dhe Miz dhe Gjergj Koila, drejtori krimit organizuar në Vlorë, ishin strukturë kryesore, po themi, vartës të jajtë Qelas dhe personat të cilat edhe flisnin edhe me ministrin. Të kësa këta persona dënuan për trafik, favorizonin Abilaj. Tani unë këtë dyshim kam që pse ministrin do të adënojmë për shpërdrim dhe tyre ku del hapur bashkëpunimi apo vazhdimësia e ti, përfituse, e tjera tjera, nga ky grup kriminal i cili ka dërguar në Itali sasi të mëdha lëndë narkotike. Nuk mund të themi që në Vlorë nuk ka pas asgjësime dhe të kanabisit. Po, ka pas, por janë parcelizu, mos të dëmtohet zona e Vlorës, po themi Uiftoft, apo zona e fshatrave të tjerë, por të profilizohet ose të sulmohet kjo pjesa këtej. Dhe unë këto mendoj që, duke qenë që këto është përdorim detyre, se edhe vendimi gjykatës lartë, në fakt në kthimin e çështjes në gjykatë apelit, tha që të kthehet çështja për gjykim, sepse Sajmir Tahiri nuk është mbrojtur për shpërdorim detyre, por është mbrojtur për akuzën e trafikut të drogës. Dhe të kthehet edhe një herë për gjykim, që të jepet mundësi Sajmir Tahiri të mbrohet për shpërdorimin e detyrës. Në gjykatën e apelit, në gjykatën e apelit tashmë Sajmir Tahiri kërkoi gjykim shkurtuar, që nuk donte të hynte debatit të provave, çka që mjaftonte me ato prova që kanë sjellë prokuroria të bëhet gjykimi i tij. Dhe në këtë fakt u dënu për shpërdorim të detyrës. Se çfarë do të bëjë gjykata e lartë më mbrapa? Kjo është çështje që mund diskutohet. A do ta shqyrtoj edhe një herë nga themeli si çështje themeli, apo do ta le, nuk do ta marr në shqyrtim fare, apo do ta kthej edhe një herë për gjykim. Kjo mbetet për të pa. Por deri atë ministri, ish ministri Branço do të qëndrojë në burg. Po, zoti Dervishi. Ju e keni ndjekur dhe kemi një kronologji të tërë gati 5 vjetë që prej kur ka filluar kjo çështje. Fillimisht është konsideruar një sulm politik nga opozita në atë kohë, pastaj më pas nisën procedurat u kërkua heqja imunitetit, shkoi grupi i prokurorëve në kuvend për të kërkuar lejen për arrestimin e... Ju dha leje vetëm për kontroll banese? Pra, kuvendi në atë kohë dha leje për kontrollin e banesës, por jo për arrestimin e Sajmir Tahirit. Sa do të përpiqemi të jemi indiferent në kuptimin politik, pra politika dashje pa dashje ka qenë pjesë, sepse në fund fundit dhe vetë Sajmir Tahiri është një person publik dhe politik. Shko, me vendimin, për mendimin tim, me vendimin që u dha për Sajmirin Tahirin për shpërdorim detyre dhe dënimin e tij, unë shoh edhe një zhvillim tjetër. Zhvillimi tjetër për mendimin tim është amnistimi për mes vetëm shpërdorim detyre i gjitha saj që farë ndodhi në 2016. Pra, dënuam një minister dhe një drejtor policie për shpërdorim detyre, ministrin e dënuam se ishte i lidhur me Habilajt, dhe atë tjetërin e dënuam për një ngarkesë të 2015, se që ishte një punanie, dhe u harrua dhe su përmend fare dhe u fundos dhe u gropos e gjithë historia ulërice e 2016, që është kanabizimi i Shqipërisë. Pra, mund të shikohet dhe në këtë këndvështrim kjo që farë ndodhi. Tani, ta sjellim pak në vëmendje, që ishte ky kanabizimi? Kanabizimi i 2016 për mua ishte një aferë shtetërore, sepse u bën veprime që janë për te fuqive dhe të një ministrit brëndshëm. U bën veprime që janë dhe për te fuqive të një ministrit brëndshëm. Në zonat të caktuara të Shqipërisë, supozohet, si që vërtetuan Vlorë, që u bën zinxhir i policisë, komanduas drejtor policie, ta zem shef komisariati, shef krimesh, dhe të inspektori, pra një zinxhir i tërë për t'i hapur dritë jeshile kultivimit në zona, në parcelat mëdha të kanabisit. Dhe oftua kush? Jo popull, sigurisht. Oftuan ata që kishin lekë, dhe ata që kishin lekë ishin krimi organizuar. Krimi organizuar ka ardhur dhe është afruar zonave ku do kultivohej masivisht kanabisi, duke marrë me qira bizneset të lodhura. Për shembull, në zonën e Fier Berat kanë marrë distributor të lodhur karburantesh,
sa për të shëndruar për veten e tyre, për të bubritur aty, për të pasur si për të pasur si vende ku flinë tyra, kanë ndërtuar linjët atyre me fshatar të rëndom që vinin punonin atje, bënin ato punën, e kontrollonin nga lart, nga lart punën. Me sytë e mi në 2017-ën kam parë gjithë faqen e Tomoritës mbrapa Tomorit. Me instalim shumë të shtrenjtë për ujin, për sjelljen e ujit, me ca tuba shumë të shtrenjtë dhe shumë të cilësor, që ishin lënë atje një vit mbas korjes masive të kanabisit. Dhe i pyeta ato fshatarët e zonës, që çfarë është kjo? Po është ajo e domateve që u bën vjet shumë me shumë mjet thënë. Po mirë, thash, po pse si kanë hequr? Po si kanë hequr, si vjet si kanë lënë, tha. Pra, si vjet nuk i kanë lënë, që do të thotë s'kishin mbjell asnjë rrenë në 2017-ën, kurse në 2016-ën tha këtu ishte e gjitha e gjelbër. Pra gjithë një në si faqet, aty janë si faqet të pafundme. Pra, u krijuan linjat që ishte policia që me fjalë mundësonte këtë gjë, u ofrua elementi kriminal se ata kishin mundësi të paguanin, ju mor paradhënie deri 20%. Ju mor paradhënie deri 20% ose ju bë një llogari për rënj bimësh. Dhe kjo nuk ndodhi vetëm në këtë rastin Berato, më shumë është Vlora. Më shumë është ka ndodhur në Vlorë dhe në disa vende të tjera. Dhe vazhdojmë, por nuk ishte vetëm garancia e mbjelljes dhe korjes. Shteti atëherë kishte dhënë garanci edhe trafiku. Po sigurisht. Dhe kjo u bë me anën e fikjes radarëve. Dhe nuk janë fiku radarët e policisë, sepse policia nuk ka radar që mbulon sipërfaqe të mëdha. Ka radar që mbulon sipërfaqe të vogla dhe të identifikueshme. Hapësirën detare monitorojnë radarët e Ministrisë së Mbrojtjes. Dhe si u bë? Nuk u bë sigurisht me urdhër të ministres asaj kohe. Nuk u bë sigurisht. U gjend një çelës në administratën shtetërore shqiptare në dy kohë, qoftë Berishës po sidomos tani të Rilindjes, ka ca tipa që quhen nëpër ato oborret mastermind. Janë mjeshtra. Si do e bëjmë ne këtë punë? Si do e zgjidhim ne këtë punë? Dhe e kanë zgjidhur në këtë formë. Radar të ushtrisë, po ta them për herë të parë, së shtën gjikundi, është zgjidhur në këtë formë. Në vitin 2016 është propozuar që të ndërrohet sistemi i radarëve. Pra ishte një sistem të azem më i vjetër, që përcaktonte se ku bëhet ajo lëvizja, që t'jep ato anijet që janë të ligjshme, po t'jep datë gjene pa ligjshme, që është kjo nuk ka një numër identifikimi. Dhe do fute një software i ri. Edhe këtë software-in e ri nuk e bëjnë me Lockheed Martin që ishte bërë më mbrava me Amerikanët, po e bëjnë me një firmë surrogato nga Italia e Jugut, me anën e një shqiptari që ishte këtu, po e kam parasysh, me mbiemër Karçini, po, me një kompani në Kavaj. Dhe çfarë ndodh? Dhe ky, pra nëse do ishte Lockheed Martin, do instalonte këtë për 2 ditë ose për 1 javë, kurse këta instaluan avash për 1 vit. Herë vunje, dhe kjo periudhe ndërmjet nuk gjithë kjo periudhe ishte fri. Ka edhe një element tjetër që është shumë dyshues, si ka mundësi që policia italiane që bën atë monitorimin dhe që ka të përvitshëm atë monitorimin, që bën, atë vit, në 2016, ka raportuar të njëjtat sasi droge të mbjella si një vit më parë, ose si një vit më mbrava. Kjo është pikpyetja më e madhe. Se si ja gjetën anën dhe italianëve, kjo nuk dihet. Unë prandaj them që nëse do shohim një këndvështrim farse, kjo që ndodhi me ministrin, Tahiri, ky dënim, mua më duket sikur u amnistua 2016, u harrua një aferë më e madhe për te i shpatullave të Sajmir Tahirit. Po, do shkojmë në një hapësirë publiciteti dhe kthehemi pastaj sërish në studio. Thank you.
Po jemi këtyre në studio të dashur shikues për të vazhduar debatin ton. Edhe njërë, Zoti Dervishi, ju thatë që e gjitha kjo që ndodhi në mënyrë veçantë me gjykimin më të fundit është në një farë mënyre kapaku për të mbyllur hetimin, gjykimin dhe gjithë shka ndodhi me kultivimin dhe me trafikimin e drogës në 2016 në Shqipëri. Mund të shikohet edhe në këtë këndvështrim, sepse impakti është shumë i madh. Është dënuar ministri i brendshëm i qeverisë viteve 2016, atëherë kur ndodhi kjo gjë, praktikisht numri 2 qeverisë në atë kohë, ka qenë njeriu më i pushtetshëm mbas kryeministrit, dhe në një kohë tjetër, të afërt me këtë, ai do kishte rrëzuar qeverinë, po të kishte ndodhur atëherë kjo gjë. Po, fati edhe në atë kohë tentativa madje nga opozita për ta përdorur këtë gjë. Pati, por u mbrojt. Thash, në një këndvështrim unë e shoh kështu. Në një këndvështrim unë e shoh në këtë formë. Që kjo histori i vuri ka pagu një histori e shumë madhe tjetër. Po, Zoti Ismaili, ju jeni avokati i një ish drejtori policie që gjithashtu është dënuar në gjyqin e fundit bashkë me Zotin Tahiri për shpërdorim detyre. Ndërkohë ka një fakt që disa drejtues policie ose punonjës të niveleve të ndryshme në hierarkinë policisë, o janë dënuar ose janë në hetim, një pjesë e tyre janë në kërkim për trafikim të lëndëve narkotike. Midis tyre ka ndër të akuzuarit edhe oficerët që kanë shërbyer në eskortën e Zotit Tahiri, apo vartës të drejtuesve të policisë, madje u bë e famshëm ajo i famshëm fakti që 4 drejtorë policie u shpallën në kërkim. Në tërë këtë kontekst, ku qëndron, cila është pozita e të mbrojturit për jush? Dëgjova edhe gazetarin, dhe në përgjithësi, edhe gjykatat, po dhe prokuroria janë në një sulm mediatik, ose mund ka rasti që edhe pozitiv, po ka rasti edhe me dezinformim. Thjesht në këtë panel tani për shkak, dëgjova, kam shumë respekt për zotin Vezaj, po përmendi 2-3 momente që për opinionin publik fakt japin impakt, por që janë të vërteta në fakt. Sokol Bode për shkak nuk është varti i Jal Çelës, se ka qenë në policinë kufitare. Kush i di strukturat, i di. Mirë, drejtoria e policisë kufitare ka një linjë tjetër. Nuk është në varti të drejtorisë vendore. Gjergj Kohila ka vajtur në atë detyrë mbasi janë ekzekutuar trafiqet për cilat akuzon ministri bashkë me drejtorin e policisë. Dhe po të ishim gazetarët në gjykim do shikojnë edhe një të vërtet tjetër. Për shembull, ajo që është më paradoksi në gjithë të gjykim, është që gjitha këto përgjendime kanë filluar nga policia vendore, drejtoria e policisë Vlorës. Qoftë 164, qoftë 134, qoftë pra janë çështje të iniciuara nga drejtoria e policisë Vlorës. Janë të iniciuara me të gjendura ndosin gjyqësore që janë iniciuara nga Jael Çela. Dhe nga Zagani apo Çela? Nga Jeli. Jael Çela. Edhe për Habilajt, ka filluar procedimi Jael Çela. Është ka referuar në prokurinë e Vlorës dhe janë në prokuri e ka pasur në dosjen e timorit, domethënë kanë qenë dhe të gjitha procedimet pra janë filluar. Dhe kishte edhe një të vërtetë tjetër aty që doli gjatë gjykimit që vetëm në territorin e drejtorisë vendore të Vlorës ishin azjesuar 234.000 bim narkotike. Këto të zbuluara, pra kishte të gjitha raporte e guardat i financës, që kanë ardhur me fotografi ajrore të njoftuara drejtorisë vendore Vlorë për azjesim, të gjitha të azjesuara, kishte të gjitha informacionet nga shërbimi informativ kombëtar për kultivimin e bimit narkotike, të gjitha të realizuara. Përveç këtyre kishte edhe nga burimet e po të drejtorisë Vlorës, që informacion të ardhë nga poshtë, pra që ishe rrëth 135.000 bim të azjesuara. Kështu që naturisht ka patur kanabizim, kanabizimi nuk ka filluar asë në 16, asë në 15. Mirë, po 2016 a ishte ekzemplare për nga për masat, po thua ju mblodhi gjithë teritori i gjithë teritori i vendit. Kushe përcaktoj? Ka monitorime, e ka pranuar kryeministri i Shqipërisë. E ka pranuar kryeministri i Shqipërisë. E ka pranuar kryeministri i Shqipërisë. Nuk ka publikisht.
Ktheu më mbrapa me një në një rast të shtoj. Nuk e di. Po thënë. E kemi ndjekur ne. Me sa njofun situatën, nuk ka statistika të sakta që të përtaktojnë që 2016 ka qenë viti. Megjithatë un po them në rastin konkret për drejtorin e policisë Lorës gjatë gjykimit nuk është se nuk pat në mënyrë absolute asnjë ndicie, jo provë. Asnjë ndicie. Dhe po them edhe këtë tjetër. Ju do thoni që është dënuar kot? Absolutisht. Që ka eroi gjithë luftës kundër kanabizimit. Po, natyrisht, avokati e ka për po detyrë të mbrojë. Jo, po them një gjë. Po të ishte kushërit e Sajmir Tahirit nga Shkodra, do ishte arrestuar drejtori i Shkodrës. Sepse duhet të arrestoj Sajmir Tahirit, nuk e di. Por fakti që do goditë Sajmir Tahirit, do gjendëshe një lidhe, sepse Sajmir Tahirit nuk lidhe do direkt me policin. Dhe do gjendëshe lidhe ndërmjetme. Dhe u saju problemi ja në qenës, që doli një fjasko. Se Sajmir Tahirit e mroj gjithë drejtorët atër, jo vedëm ja e qelën, që vedëm ja e qelën dhe jo drejtorët tjerë. Unë e theksova në fillim që gjykata nuk pat presion për të mos i dënuar, pra gjykata i dënoj në fakt, po të kishe prova pse nuk i dënoj për kultivim, dhe për trafik, dhe për grupë kriminal. Pra gudim gjykata për të dënuar pat, nuk pat gudim për dhënë drejtësi, mbi prova, se mund, jo mbi amendi politike. Ka një gjë që ne duhet... Po. Mos harrojmë edhe tjetër gjë, avokat, sepse në kohën e Qeles kishte raste që Prokuroria e Krimeve të Rënda me informacionet e Shqipit shkonte me FNSH-n dhe RNE-n nga Tirana për ta zgjesuar parcela pa njoftu fare ja Qelen. Në asnjë rast, asnjë rast nuk ka. Këto janë spekulime. Asnjë rast nuk ka që të shkojë policia pa prezencë në Jaçelës. A doni ta përmend më emër? Rastin e operacionit në fshatrin Treblov. Po, Treblov. Në Treblov. Treblov, ledoj për zërë balin e kjyre të vendit njarjes, kush e ka bërë. Ledoj për zërë balin, hajtë më thuj mërë të. Për zërë balin, ja, qëllën ka shku e kanë marë të gatshëm, i kanë thënë hajtë se ke... Orë për të ka qënë aty tani, a e kanë marë, a e kanë njëstu, si e kanë bërë nuk e di, por për të them që ka qënë aty të për zërë balin i kjyre të vendit njarjes, i sekustrimit bimë narkotikës nga Jalë Qela dhe referimin prokurijës nga Jalë Qela. Jam i sinqert me ju, avokat, kam pas një bisedë dikur në kur isha në Shqipëri për këtë historin, sa që Jalë Qela i këshin thënë oficerve të krimit të rënda, keni ardhë për mu, dhe me thënë, aqë shumë ishte i zhytur në një farë njëre, sa që i thotë oficerve, keni ardhë për mu për të marrestu, jo jo i thënë, haqë se do igem, do bëjmë një sekuestrim në X. Tre procedime ka vetëm për habilajt, Jalë Qela, dhe natën që diskutohet që është bërë një telefonat nga Floran Habilaj, është e vërtetuar në dosin gjyqësore që ka qenë shoqëruar dy nipër të Habilajve në drejtorinë e policisë vendore në Vlorë. Dhe kemi marrë për zërbanja, kemi paraqitur prokurisë, dhe që pavarësisht se ajo nuk ishte provë kundër nesh, sepse thirrja ishte pa përmbajtje, por gjithsesi për bindën dhe prokurinë që thirrja ka qenë për këtë arsye, kemi paraqitur ato. Ke raste pa fund, avokat, por që pse u zgjodhja e Qela dhe jo Elbasani atë, pse u zgjodhja e Qela dhe jo Kruja? Do të thotë se Sajmir Tahiri, do të thotë se me Sajmir Tahiri fliste me të gjithë, i emëronte dhe i shkarkonte me WhatsApp, avokat, ne e dim shumë mirë si ka funksionuar sistemi atko. Dhe kjo është njolla më e keqe që i ka mbet tashmë policisë shtetit. Po më vetë papu dënuar edhe Tahiri. Nuk e di se problemi politik. Më duket se edhe Tahiri me WhatsApp është dënuar. Të dënuar dhe me WhatsApp ka shkuar në burg, e kupton? Me WhatsAppin njoftuar. Po, gjykimi le të ndjekim një qendrim të kryeministrit Rama në vitin 2018. Pra ishte koha kur ky problem, kjo çështje, denoncimi i veprimtarisë trafikut të lëndëve narkotike, i kultivimit dhe trafikimit tyre dhe raportet e ministrit brendshëm natë kohë me këtë veprimtari ishin bërë objekti debatit politik, por dhe publik për shkak të denoncimeve të shumta që vinin nga media të ndryshme. Pra le ta ndjekim çfarë ka thënë kryeministri natë kohë dhe kthehemi në studio. Akuzuat mua dhe në akuzuat ne pse nuk e quam në burg duke hequr imunitetin. Kërkojni falje. Pastaj shohim të tjerët. Dhe kërkojni falje sepse, jo se e them unë, po sepse pikërisht antimafia italiane dhe pikërisht prokuroria e Catanias i shkoi deri në fund atij hetimi dhe faktikisht nxori që gjithë ato muhabete që u pasqyruan si të ishin kapja në flagrancë e ish ministrit brëndshëm, ishin kazan, total. E tha Prokuroria Catanias, jo unë. Dhe për atë kazan, ju kërkuat llogari pse ne nuk i hoqëm
Imunitetin që mbron deputetin nga burgu, dhe pse nuk e quan burg. Pastaj tjerat, ja lëm procesit, sepse ka i proces që vazhdojnë këtu, dhe mos flasim as me nëse, as me... Po si fillim, mbyllen i këtë vit me një kërkes ndjesë për Sajmir Tahirin pra të pjesë. Zoti Qyno, po. Duhet i kërkojmë ndjesë, Zoti Tahiri? Për kjo pjesë. Pra të që thotë kryeministri. Pra të pjesën e Itali, thotë aje. Do më thënë... Jo, aje shtronë, pjesa Italisë është shkaku, është preteksi, por në fakt aje të lidhet me kërkesën, ju kërkoni që të qonim në burg, thotë Sajmir Tahirin e tjere tjere, nërko sot Sajmir Tahiri sot është në burg. Në fakt, sot duhet i kërkoj vetë, Zoti Rama, në ndjesën Sajmir Tahiri, sepse unë e përmenda pak më përpara që Sajmir Tahiri nuk ka hyrë në burg ditën e prendve për arsye se ka shpërdoruar detyrën, por ka hyrë në burg për arsye sepse kanë lëvizur telefonat dhe WhatsApp-at, dhe pikërisht në ato WhatsApp-e që Flamuri e përmendi që i komandonte, i zgradonte dhe i gradonte oficerët e policisë dhe drejtorët e policisë, pikërisht me të lloj forma i sërisht Rana dhe Kazanin që Edi Rama e përmendi, por në këtë rast, rast i kurban në Kazanin mediatik dhe politik dhe në Kazanin e drejtësisë shqiptare, duke u bërë si kurban i parë i qeverisjes së tretë të Ramës. Dua të them diçka që çështja e Tahirit nuk e se ka nisur sot dhe u gjykua me gjykimin të përshpejtuar dhe erdhi pikërisht në këtë ditë që jemi sot. Faktikisht, ajo si çështje është çështje gjykuar, e hetuar dhe gjykatat kanë dalë me një vendim deri gjykata e lartë që e kthevi çështjen për gjykim. Gjithë gjykimi që u bë ditën e premte u bë vetëm për atë pjesën e nenit 59, heqja apo mosheqja të pezullimit të vuajtjes së dënimit. Pra e gjithë procesi u bë për mënyrën se si duhet ta vuajë dënimin, se dënimi i Tahirit kishte marrë formë të prerë dhe ishte fakt edhe vetë Tahiri e dinte që do dënoshet ditën e premte, por gjithë pjesa dhe diskutimi sot ishte për ta çuar në burg në fakt. Duhet bëhet duhet të ditën e hënë duhet të shkonte te shërbimi i provës në Tiranë dhe të paraqitet të firmosa të procesit verbal apo të shkonte në burg. Në momentin që aty u lejuan kamrat, që këtu unë e kam kuptuar si gazetar që ndjek aktivitetin e asaj gjykate që atje kemi të bëjmë me një vendim dënimi dhe me burg. Pse? Sepse atje duhet të jepeshe një shfaqje, duhet të jepeshe një audiencë publikut live, me dëmek që edhe njeriu që ne kemi proceduar dhe hetuar për gjithë të kohë, duhet të arrestohet në sallën e gjyqit për të dhënë një shembull edhe një sukses, pse mos ta themi të reformës drejtësi që peshqit e mëdhenj hynë në rrjet dhe nuk mundën do të çajnë të rrjetën e drejtësisë dhe duke shkuar nga tuneli drejt edhe në burg. Ndaj që vendimi u lexua fare kollaj, dhe dukshëm që ishte një vendim politik, sepse gjykata ka pjellë një akuzë atje, më falni për shprehjen, dhe nuk është marrë me akuzat që kanë ngritur prokuroria këtu e ka 5 vite që në mesin e 2017-s, sepse kishim 3 akuzat e rënda, trafik narkotikësh, të kryer në kuadër të grupit strukturuar kriminal dhe pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, të cilat nëse do të deklarohesh e fajtor për këto, sigurisht që do të legjitimonte edhe akuzat e plota të Partisë Demokratike, por do të rëzdonte të gjithë kauzën edhe të qeverisjes së Ramës, se kjo qeverisje ishte qeveria më e madhe që kishte luftuar drogën dhe kultivimin e saj, ndërkohë që nga ana tjetër vete dhe katandiset ka poshtë në një thel, pikërisht në këtë pikë që dënohet me një shpërdorim detyre. Dhe e them këtë sepse gjithmonë është një shpikje që ka bërë gjykata. Fillimi i gjykatës krimit të rënda dhe më pas jemi sërish në gjykatën e posaçme SPAK, e cila i ka qëndruar vërtetësisë së akuzës së shpërdorim detyre duke e çuar atë në burg. Por pyetja që unë shtroj është kjo, që okay, Jael Çela u dënua për shpërndërim detyre, ndërkohë që 3 akuzat e tjera ranë. Okej, dhe Sajmir Tahiri u akuzua për 3 akuzat e tjera dhe u dënua për shpërndërim detyre. E njëta akuza ka pasur dhe një oficer tjetër aty në Vlorë, ka qenë i krimit ekonomik ai, një Renaldo Avdulaj, nëse e kujtojnë, dhe ai ka pasur këto akuza,
Prokuroria e Krimit Rënda ka shpallë mos kompetencën, ja ka çuar Vlorës dhe Vlora e ka dënuar me 5 vite burgim, me gjykim shkurtuar 3 vite e 4 muaj dhe e ka dënuar me kushtet. Nuk ka bërë burg ajo oficeri, ë? Shpërdorim. E, për shpërdorim detyre. Është i njëjti grup, te grupi Treblovës. Dhe vim sërish pra, ta dy nivel. Akuz, për të njëjtën një akuzë. Ka tjetër veç se ai kishte dyshime shumë të forta që ishte pjesëmarrës në kultivim. Pra kishte parcelë ngjitur me trafikantët. Prokuroria dyshonte që kishte parcel më vetaj, Renaldo Avdullaj, dhe u dënua me kush dhe sot e kësaj dite vuan dënimin me kush, domos e ka kryer fare, e ka plotësuar. Ndërsa ky zyrtar i lart e ka mbyllur ciklin e tij duke shkuar në burg. Po pyetja që shtrohet, sepse po dalte pyetja është, po drejtori i përgjithshëm policisë, sa roli ka pasur këtu? Ka qenë Hakiçako në atë periudhë, duke e marrë detyrën stafetën nga Artan Didi, i cili Artan Didi bëri atë operacionin e famshëm bashkë me Rene, në Fënëshën, për edhe Tahiri, sepse u angazhua dhe tha që o dorëzoni ose s'ka zot që du të dalë për zot. Dhe çfarë roli ka pasur krye polici? Ka pasur rol, ka shpërdorit detyrën këj, duke pasur në kontrol drejtorinë e qarkut vendor, sepse ai kishte edhe kufirin, që dolje i sokol bodo që të gjova që pare, kishte edhe drejtorin e qarkut, kishte zënës drejtorat që të raportonin direkt e ka i, po sigurisht që ishte edhe njëja lidhse me zretorit qarkut dhe ministrit, sepse ministri, ju vetë keni qenë ministri i brëndshëm, vërtet mund mos, me liqë, mund mos keni shumë akses ligjor për të ndërhyrë në punë në policisë shtetit, por aman, di se çfarë bën ministri i brëndshëm, mbi vartësit e ti qofë nga niveli mi ullët i terenit që është inspektori zonës edhe deri tek niveli mi lartë. Dhe dije se çfarë komunikimi ka ministri i brendshëm me drejtorin e përgjithshëm të policisë, tash ose ai ka shkelur detyrën drejtori i qarkut edhe bashkë me ministrin, ose se ka shkelur fare këta të dy, duke shkelur vetëm ky tjetri që ka qenë në krye të kupolës policisë shtetit. Pra, është një akuzë e cila më duket si qorazi kur është qartësuar, në fillim, dhe qorazi ka ecur edhe qorazi ka përfunduar, duke mos shkuar deri në fund se çfarë roli ka pasur të gjithë organika e policisë që ka shërbyer në policinë vendore të qarkut Vlorë, për ku bëhen fjalë që janë dhe episodet e trafikimit, por edhe çfarë pozicioni ka mbajtur Hakiçako në këtë rast. Ka pasur rol ndërveprimi ky, ka marrë veprime ky për të parandaluar të situatë të lidhje miqësore, jo lidhje miqësore të Tahirit me dy kushërinjtë e tij, për të ndikim, të implikim të pronjësve të policisë apo implikim të grupeve kriminale brenda radhëve të policisë qarkut Vlorë, a ka marrë veprime ky? Ka marrë apo s'ka marrë? Asnjë nuk i ka hyrë prokuroria për dhe vetë inspektorët dhe policisë kësaj situate dhe pa, kjo pjesë ka lënë sot e kësaj dite në heshtje. Zoti Qyno, ju jeni gazetar që e ndihni prej kohësh çështjen e veprimeve të grupeve kriminale, trafikimit bashkë me zotin Dervishi. Dhe shpesh herë ne kemi diskutuar në studio, por dhe jashtë studios, edhe për shkak të përvojës, në fakt. Edhe unë kam një bindje që në asnjë pjesë të territorit të vendit nuk do të mund të kishte sukses në atë shkallë veprimtaria e grupeve kriminale pa suportin, pa mbështetjen dhe përkrahjen e përfaqësuesve të strukturave të policisë. Zoti Dervishi, qëndrojmë në këtë. Për këtë pjesë, për Vlorën po thonë. Përgjithsisht, jo përgjithsisht po flas. Nuk kam, unë kam bindje edhe për shkak të përvojës time kur kam drejtuar Ministrinë e Brendshme që një grup kriminal që merret me trafikimin, me kultivimin, trafikimin e lëndëve narkotike, nuk do të guxonte të hynte në këtë veprimtari nëse nuk do të kishte garancinë nga një drejtues i policisë që do të krijoj mundësia për të që të vepronte. Luan, kjo pa dyshim që s'do mend për të dhënë një opinion, pasi dije që nëse do të fitosh terrenin, nëse do të fitosh edhe linjat e nxjerrjes apo të futjes së lëndëve narkotike, pa dyshim që duhet të kapësh ata që kontrollojnë dhe që kanë detyrë për të kontrolluar territorin. Dhe kush është ajo që është në terren dhe kontrollon territorin, është efektiviteti i policisë, i cili është drejtori i qarkut, shefi i komisariatit, zëvendës drejtori i qarkut që merret posaçërisht me krimin, dhe që pa dyshim janë njerëzit kryesorë që menaxhojnë gjithë situatën e terrenit.
gjithë transportin e drogës. Po edhe faktet kemi disa... Dhe, qëfar do thoja? Ne jemi qytërim të rasti. Rasti konkret është kjo, që në përgjimet e prokuroris, një nga bashkëpunëdhur të këti procesi që ne po flasëm, Gjergji Kohila... Prokurori e krimit të rënda, kur ka qenë, në atë periur. Ajo ka pasur procedimit. Del njeri, por lehen tani, del njeri të dosja Treblova, një person që është ajo dosja, dhe flet me Gjergji Kohilën si kur të flisni në... Dhe Gjergji veti thot, mos më fol me mua, kështu thot, se duke jo si kur kem bjell asas, po si kur kem bjell domate, e thot. E kupton, aqë që lirë shumë flisni ata. Po ti si kur kem bjell domate në bache, e thot, jo si kur kem bjell asas. Pra, aje informon të për shdo loj lëvizje. Funksionarët veçantë politisë nuk kanë përmbush dhe tyrën, qka është evidente dhe sa ka një fenomen, dhe tjetë gjë është ngresh akut me emrë, me bëjemrë nda një personi për pjesmarë një verimtari kriminale. Pra, mos përmbushje dhe tyrës, dakord, ka masa disiplinore, ka ashu, nërsa kur themi, që ose dhe shpërdërim dhe tyre, du të vërtetosh dashin rralë parë, du të vërtetosh shkak, pasoj, lidhën e tjera tjera me rralë. Pra, kur i referomi persona konkret, po ngrem akuzë. Kur themi në përgjithësi, ka mos përmbushje dhe tyre, unë se e pasbulura, edhe krimit e pasbulura, edhe asashin bledhur, edhe i pakapur, të gjitha janë mos përmbushet dhe tyres është një koncept shumë i gjarat. Kur vjen prokuria në gjykat, du të ketë prova konkret, dhe unë po them që prova s'ka patur, asë për Sajmir Tahirin, asë për Jalë Qelën, dhe vendimi e zdo me shumë sforte së përdurim dhe tyre. Po të vërdetoshin ato, se ka një problem që përmendi Sajmiri, ju jeni të bindur që Jael Qela nuk ka pasur asa dhe një lidhje me grupet kriminale të Vlorës dhe më konkretisht me Habilajt, ju vetë si avokat në komunikime që ju keni pasur. Jeni të bindur vërtet që Jael Qela nuk ka pas asë një lidhje me Artan Habilajt dhe Mojsi Habilajt? Mëjrë absolute po. Jo, sepse ju thoni që s'ka shpërdorur detyrë, unë e kuptoj që koncepti shpërdorimis detyrë është një koncept shumë i gjërë. Nuk ka lidhje, asë një lidhje, asë një numër telefoni, asë një kontakt, asë një bised, asë një përgjim, asë në mirë absolute. Numër dhe telefonit i kishin se dhe shpranuar dhe në gjukaci, kanë shkëmbyrë urimet për vitin e rritë, si mos e thuj. Jo, kanë shkëmbyrë urimet për vitin e rritë. Janë 2-3 mesajë atje. Një anshëm mesaj pa përmbajtje. Pa përgjigje. Dhe pa përgjigje. Edhe telefonata është pa përgjigje, pasaj ka marrë në të kundërt Jaeldi dhe i ka orientuar për problemin që theksova. Po si është e mundur që të gjithë procedimet penale që janë nisur më pas dhe gjithë referime që kanë nisur Jael Qela korespondojnë me kohën më prapa pasi italianët kishin nisur një hetim të rasteve të peshkarexhave Fatima edhe të tash të rastet që janë nisur nga rrugët e bardha në zonën e Dhërmiut. Dhe pra, këta e kanë kuptuar që diçka nuk po shkonë dhe o burë ajde të nisën, ndërkoj që vetë prokurorie krimit të rënda në atë ko, po punon të më tepër me shikun, me shishin, më falni, se sa me strukturën e posaqme të drogës në Vlorë. Sepse ishte shiku e i që informonte. Ma dje dhe shiku ka dalë dhe në përgjimet e Gjergji Kohilës me dosjen Treblova, ku i thot ai... Po në ndjekit të atë shiku. Gjergj Kohila është dënuar, po them, është dënuar Gjergj Kohila. Dakor pra, dhe Gjergj Kohila ti e di shumë mirë që është dënuar për veprat të tjera penale, për kultivim dhe për grupë struktura kriminale, apo jo? Po pra. Po kush ishte Gjergj Kohila, duhet të thuash dhe këta, se Gjergj Kohila ishte numri 2 i policisë Vlorës. Ku ka pasur prova prokuria, i ka dënuar gjykata. Unë të po them që në fillim. Ku ka pas prova, e ka dënuar. Ku s'ka pas prova, që dyshohet që janë vëllezërit Habilaj, nga Jael Qela. Pra, po të kishe një mbrojtje, ose të kishe lidhe kjo, si ka mundësi që do godiste bashkëpjestarët e grupit? Oke, shumë bukur, po si ka mundësi që këto referime dhe procedime që janë referuar krimet rënda, kanë qënë pas njësjes e hetimeve nga prokuroria e italiane? Nuk kanë qënë mbrapa. Pas kanë qënë. Paktën në DNA-në e Jaelit nuk kanë qënë mbrapa, a i ka qënë koherent me ngjarjet.
kanë qenë gjithmonë pas atë. Ka bërë referim. Nuk kanë qenë koherent. Nuk do shpikte ngjarje. Megjithatë, për shkresat kanë arritur kuvendi, sot kanë ndryshuar datat e shkresave, nuk po ndryshon datat e shkresave ja Çela ku ishte drejtori plot fuqishëm për gjithë çarkun e Vlorës. Tani ne mos sigurisht mos të shkresat janë në dosje, o. Po më po, shkresat janë në dosje, po datat e ndryrimeve, shkresat mund bëhen në çdo kohë. Gjergjo Ila ishte pasi direkt i Jahel Çelës tani mos themi sigurisht s'ka fol asnjëherë Jahel Çela me Gjergjo Ilën. Atë po i them pra, duhet të thuash edhe kush ishte Gjergjo Ila, sa Gjergjo Ila nuk ishte një polic normal në Vlorë, ishte zëvendës drejtori i qarkut. Tani mos ne, bëjnë heroj gjithë këto se drejt që mori ne në Shqipëri e dim se kanë shku krimet e rënda me shikur me grupë që ka shku nga Tirana vetëm mos një oftu Vlorën, se Vlorën e dim se kërë përndonë. Nuk po flasë farë zhvilluën procesin gjyësor, qëfar paraqiti prokuroria, nuk po them qëfar ka ndodhë, nuk e di. Ato prokuroria ka paraqit, ka kërku edhe të dënohen për trafik droge me 12 vjetë burë, po thuaj, arriti gjukata e degdisi, është jetër më abet kjo, sepse që kur ka njësë qështja, unë mendoj që ka njësë sakatuar, sepse e njësën me idejnë që hajde kujtja lem gjecim në dorë, u kujtuan pasi erdi jo erdi nga Italia, hajde jo po mos të merri kjo i që këtë prokurorin, që e këtë prokurorin, jo po kuvendis do pranoj, u zvarit dhe ja ku kemi përfundu sot. Po, unë them prapë që në qoftë se nuk i pregët pasuria këtyre personave nuk kanë bërë asgjë. Dënimi këtyre është thjeshtë show për opinioni publik. Po, do të trajtojmë tani një argument, zoti Vishaj, që ju e kapët e artikuluat dhe në fillim. Çështja e shpërdorimit të detyrës. A është shpërdorimi i detyrës objekt i veprimtarisë së strukturave të posaçme, i SPAK-ut edhe gjykatës posaçme? Po, është. Sepse SPAK-u vepron mbi bazën e vepra penale, po vepron edhe mbi bazën e subjekteve të... që ka një rrjet subjekte për cilën ai vepron. Por, edhe njëra theksoj, ta dëgjojnë gjithë kush është i Zotit, ma kundështoj. Nuk ka subjekt të veprës penale të shpërdorim detyrës rang politikë. Do të thotë ministër, kryeministër e tjera tjera. Janë të përcaktuar në ligji për statusin e punësit civil të gjithë personat të cilat përgjigjen për veprime të cilat lidhen për detyrën. Një ministër nuk vepron për shkak detyrës. O ka korrupsion, o ka pastrim produkte dhe vepre penale që thotë flamuri, o ka çdo lloj vepre penale, por nuk është subjekt i shpërdorimit detyrës. Sepse mënyra e marimit, e dekretimit, apo që marimit të ti me dekretin, nuk goditen në gjukatat administrative. Dhe të gjithë termin e personave subjekt të veprës penale, do të amanin të gjithë personat që janë teknicen nga drejtori, drejtorisë dhe më poshtë. Sekretari përgjithshëm edhe më poshtë. Pa tjetër, nuk mundet në rasti konkret. Këtu gjukata ka dhënë heshtje pafajsi. Ka dhënë pafajsi për ministrin e brendshëm dhe drejtë. Unë nuk e kam, sepse nuk jam avokat i çështjes, dhe nuk e di dhe nuk e imagjinoj që ministri i brendshëm me drejtorin e policisë të përgjigjen dhe të deklarojnë fajtor, a ka pasur bashkëpunim, sepse në qoftë se do kemi edhe veprën e shpërdorimit të detyrës bashkëpunim, atëherë pastaj është një vendim. Por unë ditem të tre gjyqtarët që kanë dhënë këtë vendim si gjyqtar, janë shumë profesionalë. Janë shumë profesionalë dhe janë lektorë së të drejtës penale dhe civile. Por ata më mirë se ata e dinë se çfarë ka dosja. Mënyra gazetareske, mënyra opinioneve, ose të gjithë që fërkojnë barkun që Sajmir Tahiri Shëmburg apo drejtori policisë, është tjetër problem. Problemi i madhë është që kjo çështje poli gjukata. Dhe çfarë do ndodhë në gjukata në lartë? Unë jam pesimist, nuk mund të parashikoj se çfarë do ndodhë gjukata në lartë, sepse gjukata e lartë e riktheu dhe kur kanë folur dy gjukata, si shkallë e parë dhe apeli duke e kualifikuar, nuk mundet gjukata e lartë. Unë them që të kalojmë me mos pranim. Urojmë që çështja të kaloj për praktikë gjyqësore. A mundet një kryeministër, një president të përgjigjet për shpërdorimin e detyrës? Ky është problemi. Pa mënyrë ekzekutimit të vendimit, që ka 3 ditë duke filluar votën e dënimit, dhe pse nuk ka filluar të mbaj kontakte me shërbimin provës, i përket një veprimi administrativ që do filloj me disë urdit të ekzekutimit të lëshuar nga prokurorët, por dhe nga drejtoria e shërbimit të provës. Nuk mundet, kurse si për e otem dhe për e oritem qinder, çdo vendim i gjykatës së shkallës parë, qoftë i rrethëve gjyqësor, apo i SPAK-ut, momenti që shprehet për pezullimin e ekzekutimit, të nesmen e fillimit, duhet të mbaj kontakt me shërbimin provës. Fillon ditë e parë
Aq më tepër që zoti Ismaila shpjegon që është jemi përpara një vendimi 2018 apo 2019. 2019. Ato 3 vjet sepse maksimumi i një shërbim provës është 3 vite. Dhe që të nesme fillon detyrimisht mbajtja e kontaktit me shërbimin. Nuk ka nevojë për përçimin e të pandehurit, të avokatit apo çdo lloj. Është detyrimisht që duhet të mbash. Mos respektimi i vendimit të gjykatës sjell revokimin me pasoj kthimin e eq ose eqjen e nel 59 qoftë nga drejtoria e shërbimit provës, po vetë prokurori kryesisht mund ta eqi. Atë që ka bërë prokurori, ju thoni që është zavruar dënimi. Jo. Jo, nuk është filluar. Nuk ka filluar. Po kishte filluar dhe të zbatojë shërbimin e provës atë avokati, sot do ishte zavruar domoshta. Je matan oqeanit, nuk të. Po edhe një herë këtu, në çoftë i bie që ministri ish ministri Tahiri nuk ka respektuar vendimin për shërbimin e provës. Mos stoj për emra, ne flasim teorikisht. Do shikoj që je shumë i gëzuar sot dhe të uroj që mos fërkosh barkun për asnjë person që i drejtohet burgut. Qoftë edhe me ish klientin tim Zagani që ti e përmende, që është dënuar padrejtisht, unë po ta them edhe një herë, është dënuar padrejtisht dhe që atëherë ka filluar këmbanat, por mos je asnjëri i lumtur, po të drejtojmë drejt për drejtë, mos je asnjëri i lumtur për çdo person që i drejtohet 7 pencereve. 7 pencere të lutem, se ti je larguar nga ky vend. E larguar sepse e shikoj shumë padrejsi dhe sot flet shumë i qetë sepse jemi në një vend ku është vend demokratik. Ne sot nuk po e fitojmë betejën. Të lutem, unë të dëgjova dhe ke gjithë ditën që po gëzon me burgosin e një personi. Mos u gëzo o i gëzuar, po i dhërohu kur këmbanat ka rënë. Meru me popullin e thjesht që sot që nga 2015-a, 2016-a dhe sot gjykata apelit, po të këshilloj, ka dënuar 16 fukarenj me 160 vite burg për kanabis në Fier, në zonën e Fierit. Dhe kemi grupe të tjera që po vazhdojmë derisa kjo histori e kanabis të na pushojnë a do legalizohet apo jo, është tjetër. Por këshilla ime për ty është, unë të kam mik, do të respektohet dhe të kam respektuar e do të takojmë i bashkë në oqean, do pimi kafe, mos u gëzo. Mirë, do shkojmë në një hapësirë flamur, do shkojmë në publicitet e kthehemi. Do shkojmë në publicitet e kthehemi më pas. Vetëm një dëryje të vogël më të lutem. Jemi kthyer në studio sërish, po. Zoti Vishaj. Të lutem, doja një dëryrë të vogël nëse. Po, flamur, po. Faleminderit avokat. Çështë vërtetë unë nuk po gëzohem,
pse është dhënë ky dënim. Unë po gëzohem se ky dënim është unë gëzohem për faktin që edhe persona si Sejmir Tahiri që i kanë bënë një njollë të zezë ministrisë së brendshme dhe Shqipërisë mos harrojm se nuk ka lënë media ndërkombëtare pa publiku në kohën e kanabizimit vendit, nuk ka lënë media ndërkombëtare pa ardhur në Shqipëri pa bërë reportazh në lidhje me këtë kanabizimin e vendit. Dhe unë nuk po gëzohem për faktin që pse është në Burgaj, por po gëzohem për faktin që shpresoj që një ditë të gjithë që i kanë bërë dëm Shqipërisë të vuajnë ose të shkojnë ato qelitë e Burgut, një herë ta provojnë si është, sepse vetë thatë po dënohen në Shqipëri dhe janë dënuar në Shqipëri fakira ose njerëz. Sot drejtohu në faqen zyrtare të gjykatës së apelit të posaçëm 16 veta, 160 vite burg. Unë thaq që nuk është Sejmir Tahiri çfarë ka ndërtu ose çfarë ka mbjell, po e korë, sepse a e di shumë mirë se çfarë ka bërë dhe çfarë pasoja ka bërë në atë vend. Ndërsa, sa i përket ndryshimit vendimit që po thoni, unë ndoshta për këtë fakt që i thu si Sejmiri nuk është zbatu vendimi për shërbimin e provës, ndoshta për këtë fakt të regjyshtarët e apelit që ju i vlerësoni atë shumë si lektor të shuar, i ka ndryshu masën për shkak se ai nuk ka vojë. Lloj. Ja kanë ndryshuar, kanë konvertuar në burg. Lloj, jo masa. Këto. Mirë me lloj, ja kanë ndryshuar nga nga. Këtu po merrem vesh tani gazetarët me avokatët janë bërë baraba. Lloj, se masa ka qenë njësoj 5-3.4. Jo, jo, lloj është ndryshuar. Ekzekutimi, nga shërbim provës ja kanë kaluar në ekzekutim në vuajtje dënimit. Do shka edhe për këtë fakt avokat që s'është paraqitur në shërbim provës kanë thënë ti janë ndryshuar, sepse Sejmir Tahiri është recidivist i në mos zbatimit vendimit, sepse mos harrojmë, akoma ka një vendim gjykate të pasbatume të një gjobe të papaguar Sejmir Tahiri për shpifje. Dhe dilte edhe pafytyrësisht në media e pranonte që unë nuk ekzekutoj atë vendimin për të paguar gjobën, për shkak se më kanë dënuar për shpifje, djemtë ish kryeministit Berisha. Tani, si mund me çfarë morali kërkon të arrestohen personat për ekzekutim të vendimit dhe në rastin konkret jo? Flamur. Që për këtë fakt unë gëzohem që persona që i kanë bërë dëm Shqipërisë duhet të përfundojnë në burg, jo vetëm ai, po ka plot. Flamur, më lejoni të bëj një pyetje tjetër, jo për ju, por qëndroni në linjë. Zoti avokat, në shpallin e vendimit, ju edhe e cekët më herët, konstatuam një paradoks, që u dha dispozitivi i vendimit dhe pastaj u paraqitën disa pika, le ta quajmë, për të argumentuar se pse u mora i vendim. Në kuptimin e teknikës juridike. Nuk ka ndodhur asnjëherë që dispozitivi të shpallet për para arsyetimit. Nuk gjykata flet me vendim që janë tre elementet si hyrja, arsyetimi dhe dispozitivi. Po nuk ka ndodhur kur që gjykata për shkak të kompleksitetit që mund të ketë një çështje, mund të shpalli vetëm për gjatë oraris, vetëm dispozitivit dhe pjesën arsyetuese, ligji sot, ose me ndryshimet e reja, mund të jetë... Atë që quhet zbardhja e vendimit, zbardhja, në bas komunikimit që i bën palo, dhe ka kone mjaftushme për të arsyetuar provat e kundërta, provat që mori për fajsin, apo ato provat për cilët gjykata mendon, të cilët janë dëbëshme. Por, që të japësh dispozitivin dhe të argumentosh 5 pika, vetëm Sejmir Tahirin, jo për drejtorin, për pandemin. Çështja ishte është komplekse. Shpall dispozitivin tuaj, deklaro dhe shpall vendimin që gjykata arsyetimin do ta japi brenda fatit ligjor, që është 45 ditë, duke ja komunikuar avokatëve dhe të pandevrë ku fillojnë efektet juridike. Atëherë fillon një efekt juridik i një marrim edhe te zoti Lalla. Edhe te zoti Lalla e njëjta gjë. Nuk u zbatua vendimi, doli urdhri ekzekutimi, shkuan banesën e vetë për t'i komunikuar, sepse fillimisht duhet t'i komunikosh vendimin, pavarësisht sepse shpallja është njëra anë, komunikimi është ana tjetër, nga ana teknike. Kurse në rasti konkret, si shpallja dhe komunikimi u bë drejtorisë së burgjeve, kjo është skandali më i madh. Ju thatë që të tre anëtarët e trupit gjykues janë gjyqtarë. Janë shumë të mirë. Profesionistë të tjerë etj, pa me sa duket kjo mund të jetë një novitet, mund të kemi bërë me një risi në mënyrën e arsyetimit. Edhe një, unë jam avokat që bëj edhe 10 gjyqe në ditë, edhe gëzohem dhe i dërohem, edhe nuk pajtojmë, por ata lloj gjyqtarësh janë gjyqtarë që ne kemi fituar, të tre gjyqtarët i kemi fituar, ka niku shumë subjekte nga reforma ndërsi. Po këta tre gjyqtarë ne i kemi fituar se nëse nuk komentojmë ja i kemi të fituar që nuk duhet të hym në aspektin profesional. Një pyetje tjetër. Në shpallin e vendimit
gjykata tha që vuajtja e dënimit fillon nga momenti i ekzekutimit të këtij vendimi. Po, është prokurori, është prokurori. Po pra, asnjë vendim nuk ekzekutohet pa urdhrin ekzekutimit të lëshuar nga prokurori. Tani, është prokurori, jo pse ka mbaruar pyetjen. Ka një element tjetër. A llogaritet në këtë kohë të dënimit fakti që zoti Tahiri ka qenë përcakoi në gjendje arresti shtëpie? Nuk jam ndjeni. Unë nuk jam ndjeni që ka pas më sigurimin. Po po. Nuk jam ndjeni. Është fakt, ka një vendim gjykate. Nuk jam ndjeni. Di i po, ka qenë arrest shtëpie për disa muaj, nuk, por që ky vendim është ja, ja, ka qenë. Jo, nuk e di. Nuk kanë sim edhe edhe 2 ditë po të ketë qenë. Ajo periudhë a llogaritet në masë po po bën prokurori pra, në urdhën e ekzekutimit bën çfarë ke kryer? Unë nuk e di. Unë nuk e di. Unë nuk e di. Unë nuk e di. Prokurori në urdhrin e tij për bazë dhe për llogaritë të vendimit përcakton sa ke vojtur, sa të ka ngelur. Sa ke vojtur, sa ke ka ngelur dhe urdhëron oficerin policisë gjyqësore për ekzekutimin, për llojin e dënimit, për vendin ku do ta vuash, sigurinë të lartë, sigurinë të ulët, varet nga dispozitivi i gjykatës, por është ai i cili i urdhëron pjesën e dispozitivit policisë gjyqësore. Jo të lajmërosh drejtorinë e burgjeve mos dil nga salla. Çfarë është kjo? Kjo është junt, sepse për mua nuk mund të imagjinohet në një moment, unë sot kam qenë në fjerë. Në fjerë kam pasur një të pandehur që gjatë gjithë kohës së gjykimit rritni me pranga me një policë burgjeve dhe i kam bërë thirrje gjyqtares, i thash, në qoftë se ne do të vazhdojmë gjykimin. Në seancë gjyqësore? Në seancë gjyqësore, më rrinde një punonjës policie me pranga bashkë me të dënuarin. Kur ligji thotë, në seancë gjyqësore, i pandehuri apo i dënuari merë pjesë në gjëndje të lirë. Kjo nuk diskutojmë. Po nuk mund të tani ngrihesh, ngrihet i dënuari, ngrihet i pandehur, ngrihet edhe policia e burgjeve me pranga në duar. Edhe në rasti komplet, policia e burgjeve janë vetëm për të ruajtur qetësinë dhe çdo urdhër që jep kryetari i trupit gjykues nuk mundet të gjithë të bëjnë në truproj për të ekzekutuar një vendim në të qinat e sekondët të shpallur. Nuk mundet, përveç se është lozur me WhatsApp. Po, zoti Dervish, më fal, zoti Ismaili, që kur vin kamrat aty, duhet të gjejmë, duhet të filmojmë aty. Pra, i mbrojturi prej jush. Edhe sa kohë i ka mbetur të vuaj dënimin e dhënë, sepse ai është arrestuar më herët, kështu që llogaritja e tij fillon më herët. Ja Eli është vetë dorëzuar, nuk është arrestuar në fakt. Po, është vetë dorëzuar. Është dorëzuar në organet. Po, pa, është vetë dorëzuar për t'u arrestuar. Po, patjetër. Pra në momentin që është vetë dorëzuar, është arrestuar. Ka vuajtur rreth 31 muaj. Deri tani. Të llogaritur. Pra ti kanë mbetur edhe diçka më pak se 8 muaj, 9 muaj, diçka e tillë. Pra edhe 8 muaj për të mbyllur kohën e plot. Kohën e plot të dënimit nëse nuk do kemi benefice. Benefitet që përfiton një Zoti Dervish, një problem të esha të ngrejmë po? Tu me që e vazhdoj pak sa i mirë, por këtu ka në gjykimit, sidomos në gjykatën e posaçme, ka një problem që mu më shqetëson shumë me thënë të drejtë. Parimi i prezumimit pa fajsis, këtu është në nivelin zero. Jo nuk zbatot, po këtu çdo person që arrestohet përfshirë edhe ministrin Tahiri, edhe Jael Çelën, prezumohen të fajshëm. Fakti që edhe sot mbas një vendimi, nuk parim do të dalim nga ajo pranojmë pafajsinë e tyre, kjo është vërtet për të ardhur keq, domethënë. Gjykatat pavarësisht reformës, unë gjykoj që akoma nuk janë çliruar nga presioni qoftë politik, qoftë mediatik, qoftë edhe publik. Nuk kanë guximin akoma për dhënë drejtësi. Pa, ju ka, dhe toni, ka ju dhe toni që në rastin konkret gjykata ka vepruar ka nën presion të fajshëm. E ka prezumuar të fajshëm. Mund të ketë edhe vetë kontroll të tepruar gjykata, domethënë nisur nga ky presion, po them i përgjithshëm. Fakti që në parlament diskutohen deri me emra gjyqtarësh është një formë presioni. Fakti që bën akuza me shifra marra mendse është një formë presioni dhe prokuroria nuk vepron sepse akuzat bën publike por pa bazuara dhe nuk i referon prokurorisë. Nuk dua të ndikoj sepse nuk dua. Ka qenë vetë ministri i brendshëm dikur që bënte parulla dhe deklarata me shkresa duke i degdis gjyqtarë të prokurorët me shkresa publike, është i pari po, dhe i fundit. Po tjetë bërë e gabuar, është po të gjykata të akoma nuk janë shfiruar nga kjo presion. Në prokurorëve. Që që kjo modeli i rilindjes, se propagandës vazhdo në vendosht edhe nga gjykata, por unë firmë të apesoj sa i mirë vishën për faktin që gjyqtarët
janë lektor të Zot dhe nuk besoj që kanë bërë shkarje, qoftë procedurale apo në konkluzionet e arritme. Duke njohur sa mirë që ka pak është mbrëmësi të gjithë asaj sistemit, atëherë dhe i njeh shumë mirë personat dhe unë i njoh dy nga ato gjyqtarët, por edhe unë prirem besoj që ata janë aspekti profesional shumë përgatitur dhe nuk besoj që kanë bërë një shkarje apo një lapsus për kualifikimin e veprës penale apo gjërat e tjera. Pastaj të aspekti presionit mediatik, si çdo gjyqtar edhe ata janë nën presion, por ata e kanë kaluar vetingun dhe mendoj që kanë qenë më të relaksuar në vendimmarrje sa të tjerët që kanë frikë dhe kishin frikë ta hetonin si duan. Zoti Dervishi, jemi në fund fundit në një akt, në një vendim, në një ngjarje që duam apo s'duam ne nuk e përjashtojmë dot implikimin e politikës. Është kjo e gjitha një reflektim mbi atë çfarë ka ndodhur me politikën, pra po është Zoti Tahiri personi i shitur në rastin konkret për të përdorur si argument që ja po vepron reforma në drejtësi, apo është vetëm kapitulli i parë i një serie për të provuar që më në fund pandëshkueshmëria në këtë vend ka marrë fund? Ani, është dënimi më i madh që ka ndodhur. Me fjalë, një ish ministër i brendshëm, thash praktikisht në kohën kur ka qenë ministër i brendshëm, ka qenë numri 2 i qeverisë. Ka qenë një ministër i fuqishëm në kohën e vet. Për mua duket në pamjet parë sikur ajo reforma e madhe në drejtësi po jep ndonjë rezultat, po mund të shikohet edhe ashtu siç e tha më përpara që përmes dënimit të Sajmir Tahirit po mbyllet një problem shumë i madh që përfshinte personazhe më të fuqishëm se Sajmiri, që është problemi i kanabizimit të 2016-s. Ndërkohë kisha edhe një ide tjetër, mua më duket sikur Sajmiri shkuam deri këtu në këtë çfarë ndodhi, sepse Sajmiri ka pas një fiksim, ashtu sa kam kuptuar unë, për të dalë pafajshëm me çdo kusht, sepse ai siç duket e kishte shumë fiksim atë mbetjen politikë. Ai e kuptonte shumë bukur që duke marrë një dënim do dilte nga politika. Çfarë do lloj dënimit ishte ai? Dhe mua kështu më është dukur që ai ka këmbgulur që nga fillimi dhe s'u çudi që edhe ai shërbimi i provës të jetë një situash që nuk është bërë në dënimin e parë, mund të jetë dhe pasojë e mendimeve të tij, bashkëpunimi me avokatin apo nuk e di se si mund të ketë ndodhur, që nuk është bërë ky shërbim i provës, sepse ky shërbim i provës mund të përjashtonte një dënim tjetër. Por duke u bërë shërbimi i provës prapë qëndra edhe të fajshëm, sepse ka, domethënë, është ekzekutuar një dënim. Është pranuar një dënim, është ekzekutuar një dënim. Dhe unë besoj që atë e soll e shkoi në këtë ditë, pra duke zvarrit kjo historinë këtë ditë, duke shkuar, duke apeluar, duke u ankimuar etj etj, shkoi në këtë ditë sepse ai këmbgulte për pafajësi totale. Dhe lexohej kjo në ato deklarime, në deklarimet e tij lexohej. Përpjekja e tij është problemi legjitime është, por ta lexosh me kujdes se çfarë ai fliste. Të duke si kur ai i thoshte që mua më gjykon dhe po më bën gjyqin Sali Berisha, apo më bën këta, apo bën këta, këta që kam vrarë, këta që kam prerë. Pra, ai e vendoste veten si një miran e këtë histori, këta, kur kam bërë këto gjera si ka i të mdhaja. Unë jam një viktim, unë jam një gjë shumë e vogël, më kupton, pse duhet të ndodhë kjo me mua. Edhe kjo është e gabuar. Po, gjithsesi, në fund të fundit, ajo çfarë është ngjarja, është fakti. Dhe fakti është që sot Sajmir Tahiri është në gjendjen e vuaj, pra po e vuan dënimin në burg, në arrest me burg, dhe kjo është në fund fundit pa dyshim masa më e rëndë dënimit e aplikuar ndaj një ministri të qeverisë së rilindjes, sepse kemi patur raste më parë, ka qenë ministri Ksera që gjithashtu është arrestuar, është ish ministri Koka që është në gjendje arresti, po ai nuk është dënuar nga gjykata dhe për sa kohë nuk është dënuar nga gjykata ne e prezumojmë të drejtën e pafajësisë së tij. Pra, në fund fundit Sajmir Tahiri sot është në burg duke marrë mbi vete përgjegjësitë e shpërdorimit të detyrës për në fakt mundësinë, hapësirën, mosveprimin që ai ka krijuar në veprimtarinë e grupeve kriminale
të trafikut të drogës. E quajnë paradoks një pjesë e juristëve, një pjesë e juristëve e quajnë të pathemelt mënyrën akuzën mbi të, por në fund fundit ne duhet të kuptojmë dhe më në fund në këtë vend të pranojmë faktin që verdikti i organeve të drejtësisë nuk mund të komentohet dhe aq më pak nuk mund të gjykohet politikisht. Çfarë do të ndodhë? Ai ka të drejtën të ndjekë dhe është në të drejtën e vetë të kërkoj pafajsi deri në fund, është një sfidë, një betejë që ai e ka shpallur më herët dhe le ta kërkoj atë brenda sistemit të drejtësisë. Sajmir Tahiri është fajtor apo i shitur? Mbetet për ta provuar dhe për ta parë se si do të ecin ngjarjet më tej. Ndërkohë, këmbanat e pandëshkueshmërisë janë alarmi më i madh për shoqërinë shqiptare dhe çështje të mprehta, çështje me impakt të madh, jo vetëm në kuptimin politik dhe mediatik, por çështje më e rëndësishmja në kuptimin e kompromentimit, zbatimit ligjit, janë në duart e SPAK-ut, dhe SPAK-u është në sprov, është përballë sfidës për të krijuar bindjen dhe për të fituar legitimitetin, besimin e publikut në veprimtarinë e vetë. Njëra nga këto është çështja e inceneratorëve, çështje shumë delikate, pa dyshim shumë e rëndë e cila pret se çfarë do të thotë SPAK-u. Por, nuk u morëm me Sajmir Tahirin si individ, nuk e kemi këtë të drejtë, por duke marrë shkak nga ajo çfarë ndodhi me Sajmir Tahirin, u përpoqëm në këtë emision të sjellim tek ju të dashur shikues gjykime, vlerësime, opinione mbi çfarë ka ndodhur, sa është e mbështetur, sa legjitimohet dhe se sa kjo mas në fund të fundit për ligj, atë që pret shoqëria shqiptare ndëshkimin ligjor të cilit do që rezulton në shkeljet ligjit. Këtu emisioni i mbaron për sonte, mbloni të falenderoj të pranishmit në panel, zoti Vishaj shumë faleminderit që ishit në emisionin tim, zoti Ismaili faleminderit, zoti Dervishi faleminderit, zoti Qyna faleminderit, faleminderit edhe të dashur shikues që na keni ndjekur dhe zoti Vezaj faleminderit që je i vëmendshëm dhe gjithmonë i angazhuar pavarësisht se jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Faleminderit që ishe i pranishëm në emisionin tim dhe kënaqësi për mua që të komunikoj me ju nga ky raport, nga ky pozicion. Atëherë të dashur shikues, natën e mirë dhe si zakonisht emisioni Drejt është për ju çdo të hënë dhe çdo të enjte në ora 21. Nga Radio Televizioni Ora, natën e mirë dhe mirupafshim.